Mirë dita të gjithve, jemi mbledhur për zhvilluar mbledhjen e radhës në platformën e... Kryetare, kryetare, do të njoftoj unë, se do në 2 minuta që të aktivizohet. Në nësë një alizot që jemi lajtë. Po sa të kaloj të faqa ku vëndit, ku tonë? Po, anë për së të shumë. Më se ngatru kryetare, do të njoftoj unë kryetare, 1 minutë e gjysë maksimumi, sa të kalojmë në faqe lajtë. Dëgjonet Lira? Dëgjonet Lira? Asë ne nuk ju të nuk asë nuk e të gjojmë asë nuk të gjojmë. Mirë dita të gjithve, fillojmë mbledhjen e radhës e Komisionit për Ekonominë dhe Financat. Rendi i ditës ju është bërë i njohur nëpërmjet emailit dhe ju e dini që platforma që po përdorin për zhvilluar mbledhjen është WebEx Meeting, që kështu duhet t'ju kërkoj dhe një herë që të merrni kohën për t'ju dëgjuar të gjithë kolegët e tjerë dhe përpara se të fillojmë mbledhjen të shfaqemi me dorën e ngritur dhe duke shqiptuar fjalën prezent. Në rendin e ditës së sotëm, ne kemi për të miratuar proces verbalin e mbledhjes së kaluar të datës 9 prill 2020. Kemi përshkruar aktin normativ numër 11, aktin normativ numër 12 dhe do të shqyrtojmë dy projekt ligje për ratifikim marrëveshje financimi nëpërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Republikës Maqedonisë Veriut, si dhe ratifikimin e marrëveshjes financimit nëpërmjet Republikës së Shqipërisë Republikës Mali të Zi. Ndërkohë do kemi edhe çështje të tjera për të diskutuar në fund të këtij rendi dite. Mund po ju lexoj një nga një emrat. Arben Elezi, prezent. Faleminderit. Anastas Angjeli, prezent. Antoneta Dhima, prezent. Antoneta Dhima, prezent. Blerina Gjulameti, Ervin Bushati, Ervin Bushati më dëgjon? Bushati prezant. Elvis Kushi, Roland Gjelilaj, Gjevit Bushaj, Gjevit Bushaj më dëgjon? Reme Lala, Senida Mesi, Elio Hyska, Elio më dëgjon? Ahmet Sinaj, Elira Hyseni, faleminderit, Krenar Ryçi, hape mikrofonin. Artur Roshi, Artur Roshi, faleminderit, Korab Lita, faleminderit, Ylli Sheu, Ylli Sheu nuk dëgjohet, nuk është, Suzana Topi,
Hapi mikrofonin, lutem, Suzanë. Me këtë prezent, unë mendoj që komisioni është i gatshëm për të filluar mbledhjen dhe në rendin e ditës ne kemi përshkruar aktin normativ me fuqinë e ligjit, akti normativ numër 11, i cili bën një shtesë në ligjin 96/1632 të datës 30/2006 për sistemin e taksave vendore të ndryshuar. Këtë projekt, për shqyrtimin e këti akti normativ, ne kemi caktuar relator zotin Vullnet Sinaj dhe kemi ftuar nga Ministria e Financave, zonjën Vasilika Vjero, zëvëndës ministre dhe zotin Nikol Lera, drejtori përgjithshëm. Pra sa marrë fjallën relatori, unë do të ftoja zonjën Vjero, e cila është prezent me të mbledhjet komisionit, të bëjë një spjegim për këtë akt normativ. Përshëndetje, zonja kryetare, faleminderit. Ky akt normativ i cili prek ligjin për sistemin e taksave vendore ju adresohet të gjithë tatim paguësve të cilët janë në kategorinë e qarkullimit vjetor nga 0 deri në 8 milion lek dhe që janë subjekt i tatimit të thjeshtëzuar mbi fitimin. Brenda kësaj kategorie, fasha e tatim paguësve nga 0 deri në 5 milion lek, tatimi i thjeshtëzuar mbi fitimin është në masën 0, ndërsa por ata tatim paguës në fashën nga 5 deri në 8 milion lek qarkullim në vit, tatimi i thjeshtëzuar mbi fitimin është në masën 5%. Pikërisht, ky ligj parashikon që kështet paraprake të tatimit të thjeshtëzuar mbi fitimin për tremujorin e parë dhe tremujorin e dytë të mund të paguhen për llogaritë e administratës tatimore brenda datës 20 tetor, pra kemi një shtyrje të afatit, ndërsa kështet për tremujorin e 3 dhe tremujorin e 4 të mund të paguhen brenda datës 20 dhjetor të vitit 2020. Në total janë më shumë se 13.000 tatim pagues të cilët do të përfitojnë nga ky ndryshim që i është bërë ligjit për sistemin e taksave vendore. Kujtojmë që ky është një tatim i cili vërtet mblidhet nga administrata tatimore, por ndërkohë këto të ardhura shkojnë për njësitë e vetë qeverisës vendore. Zoti Sinaj, fjala është për ju. Akti normativ numër 11, datë 27/3/2020, për një shtesë në ligjin 96/32 datë 30/10/2006, për sistemin e taksave vendore të ndryshuar, ka ardhur nga Këshilli i Ministrave dhe është propozuar nga Ministria e Financave. Komisioni i Ekonomisë dhe Financave shqyrton projekt ligjin në cilësinë e komisionit përgjegjës bazuar në nenet 32-38 të rregullores së kuvendit. Projekt ligji është propozuar nga Këshilli i Ministrave në përputhje me nenin 101 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, i cili thotë: Këshilli i Ministrave në rast nevoje dhe urgjence, në përgjegjësinë e tij mund të nxjerrë akte normative që kanë fuqinë e ligjit për marrjen e masave të përkohshme. Këto akte normative i dërgohen më njëherë kuvendit, cili mblidhet brenda 5 ditëve nëse nuk është i mbledhur. Këto akte humbasin fuqinë që nga fillimi nëse nuk miratohen nga kuvendi brenda 45 ditëve. Akti normativ numër 11/27/3/2020 për një shtesë në ligjin 96/32 datë 30/10/2006 për sistemin e taksave vendore të ndryshuar aktualisht është publikuar në fletoren zyrtare me numër 53 në datën 28 mars 2020, dhe kuvendi është brenda afateve kushtetuese për shqyrtimin e këtij akti. Lidhur me rolin e kuvendit në trajtimin e aktit normativ, gjykata kushtetuese në vendimet e saj të datës 23/16/2014, vendimin 24/10/2016, vendimin numër 1/6/2013, ka mbajtur qëndrim se kuvendi është organi që bën vlerësimin dhe kontrollin e nevojës së urgjente të urgjencës. Para miratimit ose mos miratimit të normës së nxjerrë nga Këshilli i Ministrave, kuvendi shqyrton atë për ta vlerësuar si në formë ashtu edhe në përmbajtje. Akti normativ me fuqinë e ligjit është ligj në kuptimin material të termit, dhe në rast të miratimit të tij nga ligjvënësi ai kthehet në ligj dhe në kuptimin formal. Qëllimi i këtij akti normativ është shtyrja afateve të pagesave të kësteve të para pagimit të tatimit të thjeshtuar mbi fitimin për vitin 2020. Për tatim paguesit me qarkullim vjetor nga 5 deri në 8 milion lek. Më konkretisht, përjashtimisht, nga rregulli i përcaktuar në nenin 15 të ligjit 96/32 të 30/10/2006 për sistemin e taksave vendore të ndryshuar si pasojë e situatës epidemisë,
Agesat e kësteve të para pagimit të tatimit të thjeshtuar mbi fitim, do të kryen në bankat nivelit 2 ose në postën shqiptare, por si pas tyre afateve. Për tremujorin e parë dhe të dytë të vitit 2020, pagesat do të kryen brënda datës 20 tor 2020. Dërsa për tremujorin e 3 dhe të 4 të vitit 2020, pagesat do të kryen brënda datës 20 tor 2020. Aktualisht në nenin 15.1 të ligjit 96-33, datë 30.10.2006, për sistemi e taksa vendore të ndryshuar, parashikohet se tatim paguesit paguan për muajt janar shkurt mars, brënda datës 20 prill, për muajt prill, maj, qershor, brënda datës 20 korrik, për muajt korrik, gusht, tetor, brënda datës 20 tetor, për muajt tetor, nëndor, dhjetor, brënda datës 20 dhjetor. Në kushtet kur për shkak të situatës epidemisë, shumë subjekte që u përkasin këtyre fashave që akullimi dhjetor nga 5-8 milion lek, kanë mbyllur veprimtarit e biznesit, kryesisht në fushën e shërbimeve dhe turizmit. Përmbushja afateve të sipër cituara bëhej shumë e vështirë, madje e pamundur dhe i vendos ato subjekte dhe në vështirësi të shumta financiare. Për sa më sipër në mbështetje të planit të qeverisë për përkrahjen e tatim paguzve të prekur si pasojë fatkeqësisë natyrore, propozohet dhe shtyrja afateve të pagesave të kësteve të para pagimit të tatimit të thjeshtuar mbi fitimin për vitin 2020, për tatim pagusit me qarkullim vjetor nga 5-8 milion lekë. Për zbatimin e këtij akti normativ, ngarkohet njësitë e qeverisë vendore. Çfarë përmban ky akt? Akti normativ përmban dy nene gjithsej. Në nenin 1 parashikohet shtimi i një paragrafi në nenin 36.1, përmes të cilit përcaktohet që përjashtimisht nga rregulli i përcaktuar në nenin 15 të ligjit 96-32 datë 30-10-2006, për sistemin e taksave vendore të ndryshuar, si pasojë e situatës e epidemisë, pagesat e kësteve të para pagimit të tatimit të thjeshtuar mbi fitimin, do të vazhdojnë të kryen pranë bankave të nivelit 2 dhe postës shqiptare, për llogaritë të administratës tatimore, por me një ndryshim. Por për të tremujorin e parë dhe të dytë të vitit 2020, to pagesat do të shtyhen deri në datën 20 tetor 2020. Dërsa për tremujorin e 3 dhe të 4 do të shtyhen deri në datën 20 tetor 2020. Neni 2 ka të bëjë me hyrjen në fuqi të këtij ligji. Arsyetimi për vendimarrjen e qeverisë për këtë shtyrje të tyre të tatimeve të parapagimit të tatimit ka të bëjë me arsyet të epidemisë shkaktuar nga përhapja e COVID-19, kur Organizata Botërore e Shëndetësisë ka deklaruar pandeminë në mbar globin. Kjo situatë ka detyruar qeverinë të ndërmarrë një sër masash kufizuese të menjëhershme ndaj individëve, strukturave shtetërore si dhe subjekteve private për shmangjen e përhapjes së epidemisë masive. Kështu nëpërmjet vendimit 243 të datës 24/3/2020 të Këshillit të Ministrave është shpallur gjendja e fatkeqësisë natyrore. Situatë kjo që ka sjell nevojën dhe urgjencën gjatë kozgjatjes së gjendjes së fatkeqësisë natyrore për ndërhyrjen e menjëhershme nga ana e qeverisë, me një sër masash kufizuese dhe kontrolluese nga institucionet publike, strukturat operacionale të sistemit të shëndetësisë, subjektet private dhe shtetasit. Këto masa urgjente janë tregues që nuk ka nevojë për të analizuar, për të provuar se ndodhemi përpara kushteve të nevojës së urgjencës dhe përjedhoi dhe të plotësimit të gjitha kushteve të nenit 101 të kushtetutës. Nga kuptimi i përmbajtjes së nenit 101 të kushtetutës në rast nevoje dhe urgjence, në përgjegjësinë e Këshillit të Ministrave nxjerr akte normative për marrjen e masave përkatëse. Sa më sipër qeveria ka miratuar një sër aktesh normative të cilat vijnë si një paket ligjore masash për të mundësuar përballimin e situatës dhe frenimin e epidemive masive, por nga ana tjetër për të shmangur sa është e mundur barën fiskale e tatimore, si dhe detyrimet për tatim paguesit, subjektet i tatimit të thjeshtuar fitimit. Detyrime këto që do të vinë do të vinin këto subjekte, por edhe punojësit pranë tyre në vështirësi të mëdha financiare. Miratimi i këtij akti normativ nga Këshilli i Ministrave ka shkurtuar së ndjeshmi kohën e ndërhyrjes së qeverisë në ndërmarrjen e masave për përballimin e situatës në të cilën ndodhemi aktualisht. Në rast se nisma do të paraqitej si një projekt ligji propozuar nga Këshilli i Ministrave në rrugë normale, kam dispozicione kuvendit për të miratuar atë si edhe procedurat e mëtejshme të parashikuara në kushtetut për miratimin dhe hyrjen në fuqi të këtij akti do të vonoheshin së tepërmi.
Ndërmarrjen e masave të emergjente dhe të nevojshme për qytetarët dhe të sillte pasoja të rënda për biznes. Ky akt normativ nuk ka efekte financiare. Kërë koleg, për të gjitha analizova më sipër, duhet vlerësuar se miratimi i këtij akti normativ do të mundësoj plotësimin e kuadrit të nevojshëm ligjor në mbështetje të planit të qeverisë për rehabilitimin e mbështetjen e atyre subjekteve private të cilët janë të prekur në këtë situatë nga kjo pandemi botërore dhe nga ky virus COVID-19. Kështu ju ftoj të gjithëve që ta votojmë dhe të krijojmë lehtësira sa më shpejt dhe sa më të mundshme për të gjitha të biznesit i cili është në kushte të vështira sot. Faleminderit. Faleminderit shumë zoti Sina edhe për shpjegimin që bëhet për nevojën dhe urgjencën që kërkon Kushtetuta në bazë të 101 për të kaluar këtë akt normativ dhe për arsyeën se ne ndërmarrim pikërisht iniciativë ligjore për ndryshimin në nenin 15 të ligjit 96 të ligjit për taksat vendore që kanë 96-32. Por për bërë diskutime për këtë akt normativ, janë regjistruar dy kolegë të komisionit, kam të regjistruar zotin Artur Roshi dhe zonjën Elira Hysene. Kështu, mendoj që të kalojmë fjalën te zoti Artur Roshi dhe zoti Korablita ngriti dorën. Zoti Roshi, fjala është për ju. Faleminderit, kryetare. Në ligjin bazë që ky akt normativ ndryshon, qeveria dhe në normalitet ka një orientim të çuditshëm ndaj biznesit. I kërkon tatimin e thjeshtuar paradhënie dhe nuk i intereson më tej a fiton biznesi apo jo. Parat le t'i gjej ku të doj biznesi, edhe borx, edhe nëse nuk fiton, edhe nëse dështon. Të ndryshe, qeveria nuk i intereson qytetarit qeveris, por thjesht regjimi i marjes parave. A mund të qeveria ta rishikojë këtë qëndrim që ta kërkoj tatimin në fund të vitit dhe jo paradhënien? Ky akt normativ paraqitet nga qeveria si një mbështetje ndaj biznesit, në pamundësinë për të punuar në situatën e krijuar nga virusi korona. Për shtyrjen e kësteve të parapagimit të tatimit të jashtuar si taksë vendore, është në fakt një hipokrizi e saj. Se, ky akt normativ nuk e zgjidh ngërçin që i krijohet biznesit, por vetëm e shtyn krizën e tij në muaj që vijnë. Lind pyetja, ku do t'i gjej parat biznesi mbas 3 muajsh? Rritja e të ardhurave nuk është çelës dritash, që sa të hapësh derën e dyqanit të erdhen me njëherë parat. Fatkeqësia natyrore e ardhjes së këtij virusi është duke vizatuar dy tablo, një atë të biznesit në mbijetes dhe një të qeveris në autobus që nuk ka kuptuar akoma këtë fatkeqësi. Qeveria nuk e zeron dot tatimin e thjeshtuar për një tremujor që biznesi nuk punoi, jo për fajt të tij. Lind pyetja, ku të gjej biznesi parat që t'ja jap qeveris ku nuk punon? Biznesi nuk ka një kontrat huaje me qeverin, dhe qeveria e mendon si të tillë, e mendon si kur biznesi i ka hua asaj, pra duhet të ndryshojmë konceptin thelbësor në lidhje me tatimin. Tatimi nuk ka pse konsiderohet nga qeveria si borgji biznesit, ndaj saj, sepse bien vulgaritetin e jargonit të falditët por jo borgjin. Kontrata sociale midis qeveris dhe biznesit për tatimin është mbi konceptin e fitimit. Pra, kur biznesi fiton, paguan për qeverin për investimet e komunitetit, që interesojnë biznesit, por që nuk i kryen dot vetë, prandaj i delegon ato tek qeveria. Kur biznesi nuk fiton, sigurisht nuk ka asse paguan, asse kërkon investime publike. Kjo është logjika që bashkon qeverin me biznesin dhe jo kuptimi i sloganit. Po tha qeveria e ka thën Perëndia, aq më tepër për këtë qeveri që kemi ne si një qeveri autoritare. Në këndshikimin tim, qeveria nuk udhëhiqet nga argumentat dhe në thelb jam kundër,
sepse nuk jep zgjidhje reale të problemit. Por me që ky akt normativ shtyn falimentin e biznesit në një kohë të dytë, do ta votoj pro. Ju falenderoj. Tani faleminderit zoti Roshi, po un besoj se argument më shumë se Covida nuk ka. Gjithashtu është argument mbi argumentat. Besoj që fjalën mund ta marrë tani zonja Elvira dhe pastaj zoti Korat. Unë e përshëndes aktin normativ në ti, sepse gjithsesi përbën një mas lehtësuese. Biznesin e vogël në një fazë të vjetruar. Elvira, të lutem, apro pak të mikrofoni dhe filloj edhe një herë nga fillimi diskutimin. Përshëndetje dhe dëgjohem, mundem? Atëherë, e nis fjalën duke thënë që e përshëndes aktin normativ dhe do ta miratoj atë për faktin që propozon një masë lehtësuese edhe se në gjykimin tim të një fashe të reduktuar për një për nevoja më të shumta që biznesi sidomos ai vogël ka, por përderisa jemi në këto kushte çfarë do lloj masë lehtësuese do të jemi pro. Por meqenëse aktet normative vijnë tek ne kur janë tashmë fakti kryer dhe për të cilat duket që ne kemi pak mundësi të modifikojmë gjë, ama jemi në kushtet për sa dim që po përgatiten një paketë e re masash lehtësuese dhe është momenti që ne të sugjerojmë dhe të mendojmë për ato që mund të bëhen së shpejti, pra në këto ditë të ardhshme. Në këtë moment, nga këtë rast, për të shkrirë pak idenë tonë të masave që më është e mirë të merren parasysh. Konkretisht, unë do kisha lidhë me aktin dhe me lehtësuesen e ministrisë që e propozon atë, e raporton. Pyetja parë ishte për sa të ardhura bëhet fjalë të pritshme. Pra, nëse ne po le bajmë masë lehtësu, kam përshtypjen që është një masë nga ato që nuk i dhëm shumë ta themi buxhetit shtetit, kuptimin që pritshmëria nga kjo ardhur nuk duhet të jetë aq e lartë sa të pas një impakt. Por për ta gjykuar nëse kjo është një masë relativisht e madhe, edhe do ta ndihmoj biznesin e vogël. Për sa të paktën nga viti i kaluar, sa ka qenë buxheti realizuar, të ardhurat realizuara nga kësita tim fitimit që për të pashë që ne tani po ta u e shtyjmë, për të kuptuar rëndësinë e kësaj mase, do të them. E para. E dyta. Kështet e kjo që po flasim janë kështet e paradhënje të tatim fitimit për biznesin. Kështet e kështet të gjithë që është paradhënje një fitimi për vitin 2020, që jemi të gjithë dakord në kushtet që jemi, në situatën që jemi, që të shmërit nuk janë rrë. Pra, jemi të ndërgjeshëm që po përballemi me një situatë krize ekonomike dhe biznesi do të ndeshet në vështirësi të realizojë fitime dhe pastaj pagojë. Nuk është momenti i rastit dhe domosdoshmëri të merret masë e rishikimit të menjëhershëm të kësteve të paralelës së tatim fitimit për të gjithë biznesin. Pra biznesi i madh për ta përshtatur me situatën e krizës, një gjë për likuidimin e kryesisë së paralelës të gjithë biznesit. Pyetja tjetër ishte, meqense biznesi i vogël, sidomos edhe i madh, por meqense ne duket një predispozicion për të ndihmuar si emergjencë të parë biznesin e vogël. Biznesi i vogël brenda 20 prillit, pra mbas pak ditësh, ka detyrimin e pagesës së detyrimeve 3 mujore për sigurimet shoqërore, kontributet dhe për taksat vendore. Tani, përveç Tiranës që ka një komunitet më të madh Elvira, të lutem edhe një herë, kur fillove të flasësh për detyrimet që ka biznesi i vogël duke filluar nga ky muaj për tremujorin e parë, për taksat vendore dhe sigurimet shoqërore. Mund ta rimarrësh fjalën nga ky moment sepse u ndërprej lidhja? Okay, ndërkohë që zonja Elvira po përpiqet të rihyjë në lidhje, zoti Koraba, mund ta merrni fjalën ju për të... Po, zonja Kotarë, nëse... Prit një minutë, Korab, se u bashkua Elvira me neve. Elvira, je gati për të vazhduar? Po, edhe pak kam ku nuk dëmë, po. Pyetja e tretë, që ka të bëjë me detyrimet që linden për të rrugë parë. Do mos e kisha, ku biznesin e vogu që bënda një detyrimi, duhet të agonë sigurime dhe taksa vendore. Më dëgjoni? Po, tani e, okej. Atëherë,
Detyrimet e taksave vendore për biznesin e vogël që i paguan një herë në vit janë një kosto e rëndësishme dhe e ndjeshme për ta. Përderisa jemi në koincidencën që qëllon 20 prilli ku jemi në mes akoma të situatës e emergjentës. Dhe në base Tirana e ka mundësinë të kaizit dhe online ose të mandata e kryte që i thonë online, dhe sa bashkit e tjera, duhet të më konkreti që jam në burë, duhet të marrës duke shkuar pranë. Ishme e kone? Dhe gjohem? Tani po, mos kërduar të mikrofonit. I referohem taksave vendore dhe mundësisë së shtyrjes së një afati për biznesin, të paktën biznesin e vogël, nëse duam ta ndihmojmë, sepse është edhe një situatë rreziku të parajsisë së pranë bashkive të pasur formularët për takimet të kualifikuara të ditëve vendore. Ose qeveria duhet gjejë një zgjidhje se si u shpërndahen këto formular detyrime për bashkitë e tjera, nuk e di Tirana, ka heqim Tiranën, ose biznesi të vogël në fakt ka më nevojë të ketë një afat të paktën 3 mujor shtyrje për pagesën e detyrimeve të vendore, të taksave të tarifa vendore, që janë kosto në këtë moment dhe është një rrezik për bashkive që të pasin mundësinë e marrjes të formularit që të bëjë pagesë. Përveç kësaj, kanë sigurime shoqërore të 3 mujor që duhet i paguajnë brenda datës 20 prill. Pra, me qënë se po marim një mas të parë për biznesin e vogël dhe po i lehtësojmë nga këstet e paradhënje statim fitimi që i përket një fashe më të vogël dhe besoj të ardhurat janë një ashtë të larta sa për qenë kjo një mas e rëmësishme lehtësuese. A nuk do është koha që të ndihmojmë biznesin e vogël duke i dhënë afat më tej për likuidimin e sigurimeve shoqërore të tremujorit dhe të taksave vendore, qoftë edhe për një muaj apo për dy muaj. Ose gjithsesi të merren masa që mos të prezantohen pranë bashkive dhe mos të rrezikojnë shëndetin e tyre dhe të njerëzve, duke grumbulluar dhe duke ndjekur ato procedura që bashkitë e tjera përveç Tiranës, nuk e di, ndjekin. Prandaj është koha që të mendojmë për masa lehtësuese në më gjithpërfshirëse se sa thjesht tatim fitimi për një fashë shumë të reduktuar bizneses përfitues. Ju faleminderit. Faleminderit. Korap, fjala është për ju. Zonja kryetare, uroj që gjithë kolegët të jenë mirë. Paraprakisht doja të thoja që e tha dhe zoti Roshi që tatim fitimi para pagimi është një fenomen shqiptar, se s'para ndodh në çdo vend botës, por kjo është vendosur që në qeverinë e kaluar dhe vazhdon të jetë ky lloj fenomeni dhe është bërë tashmë normal në Shqipëri. Gjithsesi, un kam kundërshtitë mia me për këtë lloj tatimi. Gjithsesi, themi te pika e rëndë e dytës. Në këtë situatë pandemie, kemi dy lloj biznesesh në të vogla në Shqipëri. Biznese të cilat për efekt shërbimeve të cilat kryejnë janë ose vazhdojnë funksionimin e tyre, dhe biznese të cilat për efekt pandemisë janë mbyllur, domethënë nuk kanë mbyllur aktivitetet e tyre. Ligji për tatimet në Republikën e Shqipërisë e parashikon shumë qartë dhe unë mendoj që nuk është e nevojshme fare ky lloj ky akt normativ, për vetëm arsye sepse ligji i tatimeve në Republikën e Shqipërisë e parashikon që nëse një biznes mbyll aktivitetin, qoftë edhe përkohshëm, sigurisht ai nuk regjistron në kasën e tij, nuk regjistron në domethënë nuk ka aktivitet dhe tatimet i llogaritën për aq muaj sa ka punuar në brendësinë e vitit. Dhe kjo lloj logjike duhet të vazhdojë edhe për këtë situatë, pasi me këtë akt normativ bizneset cilat vazhdojnë të punojnë, ju thua ti tatim fitimin do ta paguani më vonë. Domethënë në farë mënyrë u thua mos e paguani ose po jep leje ta paguani. Pse duhet mos ta paguajnë tatim fitimin ato biznes të cilat vazhdojnë punën e tyre? Ato vazhdojnë punën normalisht, do më normalisht do të shkojnë të paguajnë edhe tatim fitimin. Ndërsa biznese të cilët nuk punojnë për këtë efekt të kësaj situate, unë mendoj që në fund të vitit duhet të llogaritet që 12 muaj sa ka viti, hiq muaj të cilët nuk kanë punuar dhe të paguajnë pjesën tjetër të aktivitetit. Nuk besoj që e ndihmojmë biznesin cili nuk po punon tashi, ti themi që këto tatimet që ti do t'i paguash për periudhën cilën nuk ke punuar, do të shtyjmë ne do t'i paguash më vonë. Do të thonë që në momentin sa ta hapi biznesin ai, do t'i bëhet një ny, do t'i mblidhet një grumbull tatimesh aty, që jam i sigurt që nuk ka mundësi të ta paguaj. Pra, unë mendoj që ky akt normativ nuk është se e zgjidh të ngërsh, ngërshin e zgjidh shumë mirë ligji i tatimeve në Republikën e Shqipërisë,
për gjitha bizneset cilët për aq muaj sa nuk kanë punuar, nuk kanë arsye pse paguajnë tatime, sepse kanë kasat e tyre, kanë regjistruar zero gjithçka aktivitetin, dhe besoj që kjo është e zgjidhshme. Nuk është e nevojshme që ti thuash sepse me këtë moment ti po i thua edhe biznesit cili punon, thua që mos i paguaj tani në prill tatimet, paguajnë tetor. Pse duhet mos i paguaj tatimet ai? Ose pse duhet paguaj tatime ky tjetër që nuk po punon? Sepse ky as nuk po nxjerr mbeturina ose nuk ka nevojë që bashkia shkojë ta pastrojë sepse nuk ka aktivitet, nuk ka konsumime të, nuk ka ndotjen mjedisë të gjitha. Domethënë, edhe bashkia duhet të marrë tatime për aq kohë sa ka punuar. Nëse ka punuar 4 muaj për këtë vit, 4 muaj do t'i marrë tatime. Nëse ka punuar 8 do t'i marrë. Dhe besoj që ky akt normativ do t'i fusi me një do t'i bëj një përzirje edhe atij që punoi, edhe atij që s'punoi, dhe ai me padrejt do tatohet biznesit që i ka punuar dhe ky që s'ka punuar dhe ky që ka punuar do t'i thuash hajde paguaj tatimet në fund viti. Unë mendoj që është e padrejtë kjo dhe besoj që nuk është e nevojshme ky akt normativ. Faleminderit. Okay, faleminderit. Për gjithë këto pyetje dhe sugjerime, zonja Biero, a mund ta rimerrni fjalën dhe të bëni një përgjigje dhe të bëni një arsyetim për këtë çështje që u ngritën? Po, faleminderit zonja kryetare. Në fakt, i gjithë ky ndryshim në fakt në ligj i drejtohet të gjithë atyre tatim paguesve të cilët sot gjenden në vështirësi, të cilët një pjesë mund të kenë të fashës nga 0 deri në 8 milion lekë, të cilët mund të kenë mbyllur aktivitetin me urdhra të Ministrisë së Financave apo dhata të cilët sot janë në punë, por ndërkohë për shkak të situatës së krijuar nuk po zhvillojnë aktivitetin si në një kohë apo në një rrjedh normale. Prandaj ne gjykojmë që është shumë e rëndësishme që të gjitha tatim pagues të mund të përfitojnë një lehtësi të tillë ashtu sikur se po përfitojnë punonjësit e tyre dhe nga ndihma financiare e cila ka filluar dhe po shpërndahet nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve dhe janë më shumë se 35.000 të punësuar të cilët deri sot e kanë marrë ndihmë financiare. Ajo çfarë ligji ky ndryshim ka kërkuar është që të shtyhen në kohë pagesat e kësteve paraprake të takimit thjesuar mbi fitimin për kategorinë 5 deri në 8 milion sepse ata kanë detyrim për të paguar takimin e thjesuar mbi fitimin. Këto këste janë pa diskutim që janë të ngritura, mbështetur në deklaratat që tatim paguesit kanë depozituar pranë administratës tatimore në datën 10 shkurt dhe kjo është një praktik ligjore e përcaktuar mirë për vitesh, deklaratat të cilat për këtë fashë kategorie në fakt kanë rezultuar dhe me një rritje, ka treguar që gjatë vitit 2019 kanë performuar shumë mirë, më mirë se sa dhe administrata tatimore e kishte parashikuar. Tashmë të gjitha tatim pagues kanë mundësinë që jo vetëm këto pagesa ti bëjnë në kohë, por askush nuk e heq të drejtën e këtyre tatim paguesve apo dhe të gjitha tatim paguesve që janë subjekte tatimit të thjesuar mbi fitimin që të korrigjojnë këto këste paraprake. Korrigjimi është një procedurë e cila kryhet brenda 24 orëve, maksimumi 48 orëve me kërkesë pranë administratës tatimore. Është praktik shumë e njohur, të gjithë tatim paguesit mund ta kërkojnë, duke parë volumin e tyre të aktivitetit, duke parë qarkullimin aktual, duke parë që aktiviteti nuk po funksionon gjyra e kasave, pra nuk po funksionon siç duhet të kishte funksionuar. Pra kjo është një praktik që tashmë shumë tatim pagues kanë filluar dhe po e mundësojnë dhe të njëjtën gjë mund ta bëjnë dhe këta tatim pagues për të cilët ne sot po diskutojmë. Ndërkohë, ata tatim pagues të cilët janë mbyllur në këto momente, besoj që është ekzistenca e tyre që patjetër të ndryshojnë me një kërkesë deklaratën për tatimin e thjesuar mbi fitimin. Nga ana tjetër, dhe ata tatim pagues që sot janë duke punuar, por që të ardhurat e tyre nuk do të jenë ato të parashikuara, ata nuk kanë pse të paguajnë në këto momente. Shtyrja mund të thonë që këto këste, në rast ata i pranojnë dhe vijojnë të mbajnë këto këste deri në datën 20 tetor, të jetë ajo e parashikuar për tyre. Për sa i takon në shqetësimit lidhur me efektin që mund të ketë në buxhet kjo shtyrje, sqaroj që këto këste janë në çdo 3 muaj rreth 40 milion lekë. Pra në total, e gjithë shuma e të ardhurave që pushteti vendor do të marri, është 120 milion lekë. Nëse do të flasim më tej për detyrimet që kanë këta tatim pagues për të paguar për administratën tatimore, kategoria nga 0 deri në 5 milion lekë paguan vetëm kontributet, ndërsa kategoria 5 deri në 8 milion lekë paguan kontributet dhe tatimin e thjesuar mbi fitimin, të cilin është propozuar që ose që të shtyhet në kohë, por njëkohësisht dhe mund të korrektohen këstet dhe këto këste mund të bëhen që nga ky moment dhe zero.
Për sa i takon pyetjes lidhur me kontributet, unë doja të sqaroja që për të gjitha tatim pagues, aktivitetit të cilve është mbyllur me urdhrat e ministrit të shëndetësisë, duke përfituar dhe ndihmë financiare, këta tatim pagues të punësuarit e tyre nuk do të paguajnë kontributet. Që në momentin që administrata tatimore ka parashikuar mënyrën se si do të aplikohet pransaj për të përfituar ndihmën financiare, në atë moment tatim pagues si zgjedh nëse ai do të vazhdoj të paguaj kontributet apo nëse ai nuk do të vazhdoj të paguaj kontributet. Pra, është në zgjedhjen e tij për të vendosur. Ndihma financiare nuk është dhënë për të paguar kontributet, por është dhënë për të kapërcyer këtë situatë të vështirë që po gjenden këta ratim paguës, se cilë janë të vetëpunësuar, apo të vetëpunësuar me punojës të papaguar të familjes, apo dhe të vetëpunësuar me punëmarës. Pra, kjo ishte, kysh besoj një sjarim lidhur me kontributet, ndërsa atë ratim paguës të cilën janë duke punuar, nuk janë përjashtuar nga pagesa e kontributeve. Lidhur me shqetësimin përsa i takon pagesës e taksave vendore, e cila mbështetet dhe në ligjin për sistemin e taksave vendore, është Këshilli Bashkiak, i cili vendos për afatet, vendos për nivellet e taksave vendore. Unë do të marrë një shembull që Këshilli Bashkiak i Tiranës ka miratuar shtyrjen e pagesave të taksave vendore për qytetarët e Tiranës dhe besoj që këtë diskrecion e kanë të gjithë Këshillat Bashkiak, çdo lloj njësie të veçorisës vendore për të vendosur, për të spostuar në kohë pagesat e qytetarëve të tyre. Nuk e di zonja kryetare nëse do duhet dhe diçka shtesë apo duhet të shpjegoj dhe diçka më shumë apo arrita të përgjigjem për të gjitha pyetjet. Unë mendoj se përgjigja juaj ishte e plotë dhe shtëruese për çdo pyetje që bën antar të komisionit. Besoj që gjithë e kemi të qartë pse ky akt normativ vjen sot për miratim në komision dhe besoj që tani jemi gati për të kaluar në proces votimi. Po para se të kalojmë në proces votimi, duhet t'i themi mirë se erdhe zoti Telio Ysko që u bashkua me ne. Elio, mirë se erdhe, me figurë dhe me zë, se të kishin vetëm me kuadrat ku po bënim apelin. Tua jam prezent. Faleminderit. Faleminderit. Të dashur kolegë, jemi gati për të kaluar në votim. Jemi gjithë me kamerat që funksionojnë. Atëherë do kalojmë në votim në parim për aktin normativ i cili për projekt ligjin që është një shtesë në ligjin numër 9632 datë 30/10/2006 për sistemin e taksave vendore të ndryshuar. Një votim ka ky akt normativ, nëse ju kujtohet nga praktika që kemi ndjekur deri tani. Kush është dakord të ngrej dorën dhe të thotë pro? Pro. Është kundër, të ngrej dorën dhe të kundër. Abstenim. Abstenim. Okej, okay, me që thej me zë që pari që kundërtoj këtë akt normativ prandaj. Kundër, kush abstenon? Përveç Korabit, abstenon njëri tjetër? Atëre miratohet me shumicën e votave të antarëve të Komisionit Ekonomisë. Çështja e dytë e rendit të ditës, në çështjen e dytë e rendit të ditës, ne kemi për të shqyrtuar aktin normativ me fuqinë e ligjit për një shtesë në aktin normativ numër 3, datë 15/3/2020, të Këshillit të Ministrave për marrjen e masave të veçanta administrative gjatë kohës zgjatjes së periudhës së infeksionit të shkaktuar nga COVID-19 të ndryshuar. Për këtë projekt ligj në formën e aktit normativ kemi të ftuar Ministrinë e Shëndetësisë dhe Ministrinë e Brendshme. Nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale jam prezent zonja Mira Rakacolli, zëvendës ministre, dhe zonja Antoneta Njerena, drejtor juridik. Nga Ministria e Brendshme zoti Julian Hodaj, zëvendës ministër. Janë të lidhur? Zonja Rakacolli, fjala është për ju. Kryetare, mund vazhdoj unë nëse nuk është e disponueshme Lidhja. Jo, unë jam. Okej, a mund të fillosh të flasësh zonja Mira sepse është e hapur Lidhja? Po flasim. Nuk shikojmë në ekran, por ju dëgjojmë. Po, atëre po filloj edhe një herë apo u dëgjova pak? Po filloj edhe një herë? Filloj edhe një herë nga e para.
Sëmundja COVID-19 është një sëmundje e cila po paraqet një sfidë për të gjitha sistemet shëndetësore dhe shoqërore në mbar botën për shkak të problemeve të mëdha që ajo paraqet. Siç dihet tashmë nga të gjithë, ajo është një sëmundje infektive, një sëmundje e re që nuk njihet mirë dhe për të cilën nuk ka as vaksinë dhe nuk ka as një mjekim specifik. Dhe faktin tjetër që ajo është shumë virulente dhe është duke shkaktuar humbje të mëdha jetë njerëzish. Për këtë arsye e vetmja mënyrë se si mundet që të zbutet efekti i saj është parandalimi me mungesë kontaktesh. Dhe për shkak të ndalimit. Zonja Mira, ne ju dëgjojmë që keni zërin shumë kumbues dhe na vjen shumë mirë zëri juaj në vesh, po të lutem a mund të hapni edhe kamerën? Hapur e kam në fakt. Doli tani, është, të vaj kontrolova dhe njëherë. Tani po. A, por e kam pasur. Atëhere, si që thash, e vetëmja mënyrë për të mundur, për të zbutur dhe rikdiku efektet e saj, është ndalimi i infekcionit që, si që kemi thënë, bëhet me antë kontakteve të afërta. Për këtë arsye, janë marrë masa, si në gjithë botën, janë propozuar që në fillim masat e mbylljes dhe e pezullimit të mjaft aktiviteteve duke filluar përveç shkollave kopshteve edhe në aktivitetet e bizneseve. Kjo ka sjell pasoja të mëdha sociale, pasoja që undi të gjëva që diskutoheshin edhe tashmë në komisionin tuaj, por edhe në vende të tjera, sepse njerëzit, sidomos ata që janë të vetpunësuar, ata që jetesa e tyre i varet nga puna e përditshme që ata bëjnë në bizneset e vogla, nuk mundet që të përballojnë normalisht ato, nuk mund të sigurojnë ato nivel jetese që kanë pasiguruar. Një nga problemet me të cilët përballen qytetarët si rezultat i marrjes së këtyre masave që janë gjithmonë në dobi të shëndetit të tyre dhe në dobi të shëndetit publik, është edhe pagesa e qerave. Për këtë arsye, Ministria jon e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka bërë një propozim që për shkak se një pjesë e këtyre njerëzve, të cilët të ardhur për pagesën e qerave të tyre, i sigurojnë nga puna që ata kanë bërë dhe kanë humbur, se rezultati i masave që qeveria ka marrë për të ndaluar për të penjë, do të thonë për hapjen e infeksionit të COVID-19-s, të kenë mundësi që të mos ta paguajnë për 2 muaj dhe ta paguajnë më mbrapa kur ta paguajnë këtë më vonë. Për këtë është thënë, do të thotë ata duhet që të sjellin njerëzit të cilët e përfitojnë këtë gjë, duhet të sjellin kontratat e tyre të qeramarrjes dhe duhet ta vërtetojnë që ata i kanë paguar në që kjo kontratë ka qenë për para marsit. Dhe nga ana tjetër duhet ta vërtetojnë që ata e kanë paguar qeran mbi bazën e punës që ata kanë pasur dhe ata nuk e kanë më këtë punë, nuk e kanë më këtë burim të ardhurash për ta paguar tani. Është menduar që këto qera të paguhet mbas 31 majit dhe për ato kontrata të cilat mbarojnë në 31 maj të bëhet një lloj ndarje proporcionale për të paguar në muajt në vazhdim. Ky është propozimi që ka bërë Ministria e Shëndetësisë gjithmonë për të lehtësuar qëllimi, gjithmonë për të lehtësuar atë barën sociale që vjen si rezultati i masave të marra për mbrojtjen e shëndetit. Faleminderit. Faleminderit zonja Rakacolli, zoti Hodaj, doni të thoni diçka për këtë? Pa u futur shumë, kryetare, faleminderit një herë. Ti dëgjova apo jo? Shumë mirë dhe me figurë dhe me zë. Faleminderit shumë. Së pari uroj që gjithë ju dhe familjarët tuaj keni me shëndet të mirë, të gëzoni shëndet plot në këtë kohë të vështirë. Nuk dua të zgjatem më tej tek shpjegimi i substancës së aktit normativ që bëri kolegja, por keni parasysh që ky akt tenton të mbrojë tre kategori subjektesh. Pra, ata që kanë pasur një punë, por për shkak të situatës nuk janë në gjendje të sigurojnë të ardhurat, ata që janë studentë dhe për jo për fajtë të tyre, universitetet, shkollat janë mbyllur dhe detyrohen të mbajnë një kontratë qiraje me shpresën që do rifillohet shumë shpejt, dhe biznesin e vogël me xhiro vjetore deri në 14 milion lekë, janë të kufizuar në punën e tyre për shkak të kësaj situate. Nuk falen qerat, thjesht shtyhet në kohë dhe shpërndahet në mënyrë proporcionale gjithë pagesa e detyruar. Nga ana tjetër do të harxoja edhe dy fjalë për formën, sepse kemi dëgjuar edhe diskutime që në momentin e qeveria e mori këtë nismë. Qeveria ka gjithë tagrën të ketë iniciativë legislative sipas nenit 101 të kushtetutës. Pra, jo më kot thuhet akt normativ me fuqinë e ligjit. Nga ana tjetër, edhe drejta për të gëzuar një pronë apo për të përfituar qira mund të kufizohet sipas nenit 17 të kushtetutës me një ligj kur ka një arsye. Arsyeja besohet gjithë jemi ndërgjegjshëm që ekziston, sepse jemi në një gjendje fatkeqësie natyrore ku kemi në një pandemi që po vazhdon. Nga ana tjetër,
që të mbyllim edhe diskutimin për llojin e shumicave të nevojitura, dhe nëse qeveria mund ta ndërmarrë këtë akt, me që edhe qeraja është një lloj kontrate që rregullohet në kodin civil, do të sidan në vëmendjen tuaj në 116 të kushtetutës, ku ka një hierarki të akteve normative në Republikën e Shqipërisë, që është praktikisht kushtetuta, marrëveshja ndërkombëtare dhe ligji. Pra, kur thuhet ligji, nuk bëhet dallim ndërmjet ligjeve me shumicë të ndryshme, por thuhet ligji dhe akti normativ i qeverisë, sipas nenit 101, ka forcën e ligjit dhe është forma e duhur për të vepruar shpejt në këtë lloj situate. Kaq kisha dhe jam disponibël të përgjigjem edhe pyetjeve nëse do keni. Faleminderit. Para se të bëjmë pyetje, ne do të dëgjojmë relatorin e çështjes dhe për këtë kemi zgjedhur zotin Vullnet Sinaj të relatojë, që kështu zoti Sinaj, fjala është për ju. Faleminderit, kryetare. Normativ numër 12, datë 2/4/2020, për një shtesë në aktin normativ numër 3, datë 15/3/2020, të Këshillit të Ministrave për marrjen e masave të veçanta administrative gjatë kozgjatjes së periudhës së infeksionit të shkaktuar nga COVID-19 të ndryshuar, ka ardhur nga Këshilli i Ministrave dhe është hartuar nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale dhe Ministria e Brendshme. Komisioni i Ekonomisë dhe Financave e shqyrton projekt ligji në cilësinë e Komisionit përgjegjës në bazë të nëneve 32-38 të rregullores kuvendit. Akti normativ 12 është publikuar në fletoren zyrtare me numër 57 në datën 2 prill 2020 dhe kuvendi është brenda afateve për ta shqyrtuar atë. Gjykata kushtetuese ka vlerësuar se qeveria është e detyruar të shpjegojë dhe argumentojë nevojën dhe urgjencën konkrete që e kanë detyruar të nxjerrë aktin normativ në fuqinë e ligjit, detyrim që ka karakter formal dhe thelbësor. Qëllimi i këtij akti normativ është ju vinë në ndihmë dhe të garantojë mbështetjen përmes shtyrjes së afatit të pagesës së qiras mujore për 2 muaj, që janë prill dhe maj, qiradhënësve individ, studentëve, personave fizik dhe juridik me xhiro vjetore 14 milion, të cilët janë në pamundësi të pagimit të qiras për shkak se si pasoj e epidemisë së COVID-19 kanë humbur punën, kanë ndërprerë mësimin ose kanë ndërprerë punën dhe aktivitetin e tyre. Në kushtet kur zhvillimet në periudhën e epidemisë janë dinamike, të tilla kanë qenë dhe masat dhe kufizimet e ndërmarra nga qeveria, një në kuadrin e parandalimit. Në tërësinë e masave kufizimeve të marra do të evidentojmë. Kufizimet e televizjes vetëm në fashat orare të caktuara. Mbylljen e çerdheve, kopshteve dhe shkollave në të cilat nivelet e përfshirë dhe të arsimit të lartë në struktura publike apo dhe ato private. Mbylljen e aktiviteteve në ambjente të mbyllura të argëtimit për fëmijë, të rinj, palestrat, qendra sportive, pishinat, qendrat e internetit, qendrat kulturore, të ofruara nga subjekte individ apo publik ose privat. Mbylljen e bareve, lokaleve, restoranteve, berberanave. Dalimin e qarkullimit të mjeteve të transportit publik dhe privat, përfshirë automjete private në zona dhe orare të caktuara nga organet kompetente e tjerë. Të gjitha këto kufizime si pasojë e epidemisë COVID-19 në vendin tonë, paralelisht me efektet mbrojtëse dhe parandaluese për mbajtjen për ndalimin e përhapjes së epidemisë, bashkë shoqërohen dhe me element të karakterit ekonomik, që vinë si rezultat i moskryerjes së aktivitetit ekonomik e që shoqërohen me mungesë likuiditetesh, punësi, detyrime për pagim, kredish, qirash, pagesash në kushtet e mos ushtrimit të aktivitetit dhe sjellin humbje të konsiderueshme për biznes. Për të reduktuar në maksimum efektet negative në ekonomi, në këto biznese qeveria shqiptare po i kushton një vëmendje specifike përveç impaktit social dhe atij ekonomik. Për këtë qëllim janë marrë një sër masash, për shembull paketa e solidaritetit, pagesa e garancia sovrane shtetërore si pjesë e skemës së garancisë që do të funksionojë kuadhënien për të përballuar pagesat tregtarëve ose të shoqërive tregtare, aktivitetit të cilave është mbyllur ose është ndikuar me ulje xhiro si pasojë e aktiviteteve të kufizuara për shkak të COVID-19. Lehtësi për bizneset në shtyrjen e afatit të dorëzimit të bilanceve kontabile, shtyrjen e afateve të pagimit të tatimit mbi fitimin si edhe afateve të para pagimit të kësteve të tatim fitimit për tatim pagusit me qarkullim dhe me 14 milion. Shtyrja afateve të pagesave të kësteve të para pagimit të tatimit të thjeshtuar mbi fitimin për vitin 2020 që sa e kaluam, për tatim pagusit me qarkullim vjetor 5 dhe 9 milion lek.
Dhimin të masave të mësipërme vjen dhe ky akt normativ që po shqyrtojmë sot, duke lehtësuar dhe në pagesën e qiras si individët, studentët dhe fashën e tatim paguzve me të ardhurat dhe në 14 milion lek. Analiza për të cilën do diskutojmë për të parë se nga ka ardhur, ka të bëj me përmes këti dëndimi këshilli ministrave gjithnjë në respektim të nenit 175.2 e kushtetutës, ka përcaktuar dhe kategorin e të drejtave dhe lirive. Të parashikuar nga nenit 37-38-21, paragrafi 4-29-51, të cilat do të kufizohen në kuadrë të kësa gjendje të fatkesis natyrore. Kufizimet e të drejtave të garantuara nga nenit e mësipërme të kushtetutës janë ndërmarë bazuar në vlerësimet e ekspertëve, në masën që është konsideruar e nevojshme për të arritur ruajtjen e shëndetit të shtetasve. Teksojmë se dhe Konventa Europiane të Drejtave të Njeriut në nenin 15.1 përcakton derogimin në rast të gjendjes jashtëzakonshme, duke përcaktuar se në rast lufte ose rreziku tjetër publik që i kanoset jetës së kombit, çdo palë e lartë kontraktuese mund të marë masa që t'ju shmangen detyrimeve të parashikuar nga kjo konvent. Paraq sa kërkon situata me kushtet që këto masa të mos jenë të papajtueshme me detyrimet e tjera sipas të drejtave ndërkombëtare. Në kuadrën të parashikimeve kushtetuese, por edhe të Konventës Europiane të Drejtave Njeriut për kufizimin e të drejtave, vjen dhe akti normativ nr. 12/24/2020. Për një shtesë në aktin normativ 3/15/3/2020 të Këshillit Ministrave për marrjen e masave të veçanta administrative gjatë kohës zgjatjes së periudhës së infeksionit të shkaktuar nga COVID-19, ndryshuar përmes të cilit parashikohet kufizimi të drejtave të pronësisë sipas nenit 41.4 të Kushtetutës. Derogimi i të drejtës së pronësisë konsiston vetëm në një kufizim të saj. Shtyrje në afatit të pagesës i qiras muajnë prill-maj, gjithnjë në marveshje me spalve dhe nuk konsiston në shuarjen e saj. Qiradhënësi mbetet pronar dhe do të ushtrojë të gjitha tagrat e pronësis mbi pronën, duke i ushtyrë vetëm afati i përfitimit të qiras për 2 muaj të gjendjes së epidemisë. Kontrata si një institut i të drejtës gjen rregullim në Kodin Civil të Republikës së Shqipërisë dhe përfaqëson një veprim juridik me anë të cilit një ose disa palë krijojnë, ndryshojnë ose shuajnë një marrëdhënie juridike. Sipas nenit 690 të Kodit Civil, kontrata e lidhur rregullisht ka forcën e ligjit për palët, por kjo dispozit ka parashikuar se kontrata mund të prishet ose të ndryshohet me pëlqimin e ndërsjell të palve ose për shkaqe të parashikuara në ligj. Akti normativ i cili ka fuqinë e ligjit plotëson dhe kriterin e kësaj dispozite, duke ju krijuar qiramarrësit dhe qiradhënësit që në kushtet e gjendjes faktik të fatkeqësisë natyrore të negocjojnë për të bërë ndryshime lidhur me mënyrën e pagimit të qiras për muajt prill-maj 2020. Duhet të theksojmë se në kushtet e gjendjes së epidemisë dhe të një pandemie mbar botërore, të gjitha vendet paralel me masat shëndetësore për mbrojtjen e shëndetit popullatës ndaj përhapjes së infeksionit të shkaktuar nga COVID-19 kanë marrë masa dhe me karakter ekonomik. Për këtë arsye kufizimi të drejtës së shfrytëzimit të pronës për 2 muaj vetëm përmes shtyrjes së pagesës dhe absolutisht jo përmes heqjes së detyrimit për ta paguar atë, përbën një masë të balancuar kundrejt kategorisë të prekurrënd si pasojë e kufizimeve dhe që ka impakt dhe interes të lartë publik e social. Përmbajtja e ligjit. Ligji ka dy nene, neni 1. Pas pikës 19, të neni 3 të aktit normativ të datës 15.3.2020, të Këshillit të Ministrave të ndryshuar shtohet pika 20 me këtë përmbajtje. Gjithë qiramarrësit individ të cilët kanë kontratë qiraje për banesa apo çdo dokument tjetër që vërteton marrëdhënien kontraktore qiradhënës qiramarrës përpara shpalljes së gjendjes epidemisë që kanë kontratë pune, por që e kanë pezulluar apo zgjidhur atë si pasojë e gjendjes së shkaktuar nga COVID-19, nuk do të paguajnë detyrimin e qiras për muajt prill-maj 2020.
gjithë të qiramarësi student, të cilët kanë kontratë qiraje për banesë apo çdo dokument tjetër që vërteton marrëdhënien kontraktore, qiradhënës qiramarës, përpara shpalljes së gjendjes së epidemisë nuk do ta paguajnë detyrimin e qiras për muajin prill-maj 2020. Të gjithë qiramarësit, persona fizik juridik, me të ardhurat deri në 14 milion lekë në vit, të cilët kanë kontratë notariale qiraje për të zhvillimin e aktiviteteve të tyre ekonomik, të nënshkruar përpara shpalljes së gjendjes së epidemisë dhe kanë ndaluar aktivitetin si pasojë e gjendjes së shkaktuar nga COVID-19, nuk do të paguajnë detyrimin e qiras për 2 muaj, prill-maj 2020. Detyrimi i prapambetur i këtyre 2 muajve do të paguhet nga qiramarësi në mënyrë proporcionale dhe të dakordësuar me qiradhënësin pas muajit maj 2020. Për këto kontrata që përfundojnë përpara 31 maj 2020, detyrimi i prapambetur do të paguhet nga qiramarësi brenda 3 muajve pas datës 31 maj 2020. Të gjithë qiramarësit e përcaktuar në këtë pikë, të cilët kanë ankesë për qiradhënësin si pasojë e mosbatimit të detyrimeve të mësipërme, do t'i drejtohen drejtorisë së përgjithshme tatimeve nëpërmjet komunikimit elektronik. Qiradhënësit të cilët nuk zbatojnë këtë pikë dënohen me gjop masa 5 fishe qiras mujor. Kërkohet drejtoria përgjithshme tatimeve për ndjekjen dhe zbatimin e parashkrimin e kësaj pike dhe për parashkrimin e kësaj pike dhe nxjerrjen e udhëzimeve për kac. Ky akt normativ nuk ka efekte financiare. Të nderuar koleg, për të gjitha këto arsye që unë përmenda më lart, duke qenë të gjithë koshient të situatës në të cilën jo po kalon vetëm vendin, po kalon mbar globi, këto masa që kërkon të marrë qeveria për të ndihmuar këto fasha të shoqërisë tonë që janë më të prekurat, ata që mbasin vendin e punës, që kanë pas kufizime dhe nuk kanë paguar, për ata studentë të cilët kanë kontrata qiraje, por që prindrit e tyre mund të kenë humbur vendin e punës dhe nuk kanë mundësi për t'i paguar, po dhe ato biznese të vogla të cilat kanë lidhur kontrata qiraje me pronarët e objekteve dhe në pamundësi të nga që kanë ndërprer punën e tyre, nuk arrin dot të paguajnë qiranë, unë do të thosha që ta miratojnë pa hezitim për t'i ardhur në ndihmë të gjithë këtyre individëve dhe bizneseve që kanë kaq shumë nevojë për miratimin e këtij akti normativ. Ju faleminderit për vëmendjen. Faleminderit zot Visina, unë ju falenderoj për shpjegimin që bët, për nevojën për këtë akt normativ, por mbi të gjitha për analizën e ligjshmërisë të aktit, sepse u bazuat në kushtetutën, u bazuat në Konventën Evropiane të Drejtave të Njeriut, u bazuat gjithashtu te Kodi Civil. Dhe unë besoj që të gjitha këto elemente janë të mjaftueshme për anëtarët e komisionit që të bëjnë pyetjet e drejta siç duhet për të sqaruar. Kam të regjistruar këtu 4 anëtar komisioni që duan të marrin fjalën për këtë akt normativ. Kam zonjën Suzana Topi, zotin Artur Roshi, zonjën Edlira Hyseni dhe zonjën Elvis Kushi. Fjala është për zonjën Suzana Topi. Zonja kryetare, dhe unë duhet të marr fjalën, a? Faleminderit, ju regjistroj dhe juve. Faleminderit kryetare. Edhe unë kryetare. Përshëndetje gjithë kolegëve dhe pjesëmarrësve. Epidemia COVID-19 në vendin tonë shkaktoi një impakt ekonomik, social për popullatën dhe biznesin, për shkak të mbylljes të vendeve të punës, apo ndivendosjen e një krize ekonomike tek tek bizneset. Paketa e solidaritetit është shumë e vogël. Sigurisht, propozimi për shlyerjen e pagesës së qiras të muajve prill-maj dhe pagimi i saj në një mënyrë proporcionale në muajt në vazhdim nuk është as pak në favor të qiramarësit, i cili nuk di se si do të shkojë biznesi në muajt e ardhshëm, po ashtu edhe për qiradhënësin, i cili mund të ketë planifikuar që me fondet e qiras të paguaj kredi apo shpenzime të tjera të llogaritura. Qeveria duhet të merrte shembullin e Kosovës për një paketë më ambicioze dhe më të detajuar financiare për të subvencionuar të gjitha qirat në masën 50%. Pasi jemi i vetmi vend që kemi një paketë financiare jo të plotë për të ardhur në ndihmë biznesit për të ardhur këmbur ata. Faleminderit. Faleminderit zonja Suzana, zonja Zoti Artur Roshi, fjala është për ju. Faleminderit. Para faleminderit. Ky akt normativ tregon qartë se qeveria përjashton veten nga zgjidhja problemit që ka biznesi në tërësi dhe konkretisht
në këtë rast biznes i vogël. Dhe nuk e kërkon zgjidhjen dhe e kërkon zgjidhjen në fakt tek një grup qytetarësh që kanë dhënë me qira objektet e tyre. Jo se janë parallin të mëdhenj, por nuk kanë mundësi të punojnë vetë për shkak të investimit që kërkojnë kryerjet e bizneseve. Realisht kemi dy grupe interesash. Në një marrëdhënie kontraktuale, njëri grup janë bizneset e vogla me xhiro vjetore deri në 14 milion lekë të reja, dhe grupi tjetër janë qiradhënësit që posedojnë një pronë, por që nuk kanë mundësi ta punojnë vetë. Nuk di me çfarë logjike qeveria quan më të fortë atë që jep me qira dhe jeton në pasivitet, se sa atë që jeton aktiv dhe është i aftë të kryej biznes. E vetëmja gjë që mund t'i bëj qiradhënësi biznesi qiramarës, është t'i qaj hallin për situatën e krijuar, por nuk ja zgjidh dot hallin. Qeveria kërkon një humanizëm të sforcuar tek ata që japin me qira. Qeveria thotë se qirat janë të ardhurat dytësore. Po, por kjo nuk do thotë se qirat janë të ardhurat luksi. Ato janë të ardhurat sekondare, për shkak se qiramarësi nuk krijon dot burime investuese në pronën e tij. Pra shkurt, qirat janë mjet jetese dhe jo mjet biznesi. Qeveria e shikon qiradhënësin si biznes. Kjo është e paperceptueshme. Rruga e vetme do të ishte që qeveria t'i subvenciononte plotësisht qirat e bizneseve, dhe këtë që kërkon nga qiramarësi le ta bëj vetë në fund fundit. Pra mbas 31 majit le të hartoj kontratat shtrira në një hapësirë kohore 3-5 vjeçare me biznesin për kthimin e parave në buxhet. Pra, për sa i përket qirave të studentëve dhe individëve, qeveria sërish duhet t'i subvencionoj vetë përsisht dhe jo t'i lërë në mëshirë të fatit, sepse kjo nuk është asnjë shumë e konsiderueshme që qeveria i shmanget. Pse qeveria nuk heq 15% si tatim biqeran, por futet në një marrëdhënie që nuk i takon, që thjesht e sforcon pra midis qiradhënësit dhe qiramarësit. Qeveria duhet subvencionoj qirat, në qoftë se do të merret me qirat. Por së pari, para se të merret me qirat, duhet të heqë tatimin mbi to, pra 15% që i merë qiradhënësit. Së fundmi, qeveria nuk mund të ndaloj një marrëdhënie kontraktuale midis dy palëve si pas kodit tregtar, sepse është një lloj, si kur kërkon të ndaloj rrjedhën e kohës. Kjo ndërhyrje e saj ka karakter tiranik dhe jo zgjidhës. Ndërhyrja e qeverisë në treg do të krijoj pasoja artificiale pasigurie midis palëve kontraktuale. Ky akt normativ, në fund fundit, në thelb është thjesht një demagogji, sepse nuk zgjidh asgjë. Prandaj unë do ta votoj kundër. Ju faleminderit. Faleminderit. Zonja Elvira, fjala është për ju. Përshëndetje. Nuk e miratoj pro këtë akt normativ, nuk jam dakord, sepse nuk e konsideroj pjesë të një pakete masash lehtësuese dhe ndihmëse që qeveria dhe shteti u vjen qytetarëve të saj. E shoh më shumë si një model politike Robin Hoodi, ja marrim të pasurve edhe ja u japim të varfërve. Dëgjohem, jam në rregull, mundem në rregull. Okay. Pra, unë nuk e shoh ta heqish nga njëri xhep i privatit dhe ta çosh në xhepin tjetër të privatit një mas lehtësuese. Do të ishte, unë do të isha dakord, unë jam dakord siç e mendojnë dhe kolegët para ardhës që folën, të opozitës, që të ishte qeveria ajo që ndihmon, subvencionon, financon, kontribon në ata njerëz që kanë vështirësi të paguajnë qiran për këtë periudhë kohore. Zgjidhja që t'ia marrim njërit të pasur, t'ia japim të varfrit, nuk më duket zgjidhje, më duket një rrezik potencial për të provokuar konflikte apo problematika midis palëve. Sepse në fakt edhe në aktin normativ që vetë relatori më shumë në relacionin që e shpjegoi, shumë më pas në modalitetet se si do paguhet më mbrapa, i lihet palëve
vullneti dhe bashkëpunimi për të gjetur zgjidhje të metodës së pagesave proporcionalitetit të tjera. Pra, është vullneti palëve, është një kontratë, janë kontratat të lidhura në bazë të kodit civil, ju e shpjegua atë përpo që ta në ligjore, po unë nuk jam shumë e bindur që vërtet ekziston baza ligjore e vlefshme për të nxjerrë një akt të tillë ku me një ligj, sepse akti normativ është ka forcën e një ligji të zakonshëm, të kapërcehet kompetenca që kodi civil i ka dhënë atyre që palve që kanë lidhur një kontratë. Duket mua më duket akoma e pabesueshme që të ketë një përputhshmëri dhe korrektësi në këtë drejtim, megjithatë nuk jam specialiste juridike, prandaj këtë pjesë nuk i hyn në merit. Por pyetja ime ishte lidhet me tatimin e qeras. Ky akt normativ flet për qeran dhe jep një zgjidhje të shtyrjes së këtyre 2 apo 3 muajve midis palëve të pagesës për t'u bërë, por nuk thot asnjë fjalë çfarë do të ndodhi me tatimin e qeras. Tatimi i qeras është një detyrim mujor që i mbahet njërës palë dhe i paguhet organit tatimor në afatin që e ka tani brenda datës 20. Çfar kanë menduar? Si është menduar tatimi i qeras? Pra, nëse ne do të shtym dhe 2-3 muaj nuk paguhet qeraja, po shteti lekët e veta do t'i marri, ta themi, kokur më kokur, si që është në një shpreje që e përdorin shpesh disa kolegë. Pra, nëse ne do disiplinojmë ose do ndërhyjmë në një marrëdhënie midis palëve dhe do shtym apo do diktojmë ne se si dhe kur do paguajnë, është e drejtë dhe tatimi që rast të shprehen. Institucionet, ministria të shprehen se si e ka si e llogari, do vazhdoj të timba, do vazhdoj të paguhet, nuk ka sens. Nëse nuk paguajnë qeram, se duhet paguash tatimin e qeras. Dhe bashkë me tatimin e qeras, më lind pyetja, po taksa e pronës? Taksa e pronës paguhet nga pronari ose nga qeradhënësi. Në këtë rast ai nuk do të marrë lekë. Është e vërtetë që taksa e pronës është vjetore dhe paguhet një herë në vit dhe ajo e ka fatin tani në 20 prill. Nëse jemi në kushtet që e pranojmë të gjithë që kriza është gjithëpërfshirëse dhe të gjithë sektorët e ndjejnë dhe do ketë një efekt negativ kudo, në individ, familje dhe biznese, a nuk është momenti të rishohim edhe një shtyrje të afatit të taksave e lidhë dhe me taksat vendore që thashmë përpara që unë mendoj që duhen shtyrë, por në mos taksat në tërsi, taksa e pronës, me qënë se po marim një vendim dhe po do kaloj një ligjë që shtyn detyrimin për të paguar qeran. Taksa e pronës që lidhet me këto ambiente, a nuk është e drejtë që mos të paguhet brenda 20 prillit por të ketë një shtyrje, meqense lidhen bashkë me qeran. Pra, me këtë vendim duhet të sqarohet mirë dhe qartë tatimi i qeras, a mbetet ai një detyrim ujor, a duhet ta paguajnë dhe kush do e paguajnë, afatet, dhe taksa e pronës për ata që u preket në fakt e drejta e pronës me këtë vendimarrje. Dhe kisha një pyetje të fundit, nëse në këto 2 muaj këta qeramarës që nuk do të paguajnë, falimentojnë, heqin dorë nga prona që kanë marrë me qera, ambienti e të tjerë, kush dhe në cilat metoda do rekuperohen këto të ardhurat të munguara për qeradhënësit, pra kuj do t'i, si do t'i këto 2 muaj që nuk do paguajnë në fund të 2 muajve nëse ata vendosin që nuk e duan më këtë ambient me qera dhe do vazhdojnë, do heqin dorë. Këto 2 muaj, fakt që ju po thoni që do shtyhen, jo nuk do paguhen, nuk pezullohen, shtyhen. Por nëse gjatë këtyre 2 muajve biznesi i vogël falimenton apo individët heqin dorë nga ambientet, si do rekuperohen këto 2 muaj detyrim qeradhënie të papaguar? Pra, ky akt unë mendoj që nuk përbën një masë lehtësuese për biznesin, as për individin. Kjo është më shumë, unë shpresoj në mirëkuptimin, do vlerësoja shumë që qeveria të bëjë një thirrje bashkëpunimit dhe solidaritetit qytetar shqiptar dhe jam shumë besimplot që më shumë do ketë zgjidhje në bazë të marrëveshjeve dy palëshe, një kompromis midis dy palëve për të shtyrë ose për të paksuar pagesat e qerave gjatë kësaj periudhe tranzitore, sesa të jetë me një urdhër arbitrar, me një vendim qeverie që detyron njërin palë të mos paguajë dhe tjetrin palë mos të arkëtojë, por ndërkohë shteti të marrë tatimin e qeras dhe taksën e pronës. Më duket një ndërhyrje e pavend dhe nuk jam dakord. Prandaj vota ime do të jetë. Se s'kemi kohë të përsërisim nga 2-3 herë pyetjet, të gjithë kanë marrë shënim, besoj që edhe zonja Ragacolli dhe zoti Hoda i kanë marrë shënim dhe unë gjithashtu pyetjet tuaj. Do t'ju bëja thirrje koleg që pyetjet shqiptojni mirë dhe mos i përsërisni nga 2-3 herë sepse i marrim shënim, edhe ne këtu i marrim shënim pyetjet. Fjala është për zotin Korablita. Faleminderit zonja kryetare, unë siç e thatë edhe ju pa dashur të përsëris parafolësit, edhe pse i mbështes gjithë ato që thanë. Qeveria ka zgjedhur që të bëjë politika ekonomike pa futur dorën në xhepin e saj, por me buxhetin e qytetarëve. Unë do dal direkt te pyetja, por mos përsëritur më përpara. Pavarësisht se ajo e shikon si lehtësim,
unë nuk e shikoj si lehtësim të marrëdhënie, lehtësim financiar të marrëdhënie, pasi biznesi në cilin nuk do paguaj këto 2 muaj, mas 3 muaj, pasi në momentin që do hapi, nëse ai ka paguar 50.000 lekë të reja për ambientin, mas 3 muaj do paguaj 150.000 lekë, kështu që nuk e shoh si lehtësim. Gjithsesi, unë do bëja një pyetje direkte për prezantuesit e këtij akti normativ. Dihet që në një marrëdhënie kontraktuale janë dy palë, ka qira dhënës dhe qira marrës. Unë pyetja ime konsulton këtu. Po qira dhënësi i cili dhënë me qira këti ambienti e ka burim jetese, vetëm të ardhur të ti për të ushqyer, qa do bëjnë këtë rast? Kush e subvencionon atë, sepse pyetja shtrohet, a do presi ai mas 3 muajsh apo 4 muajsh kur ti paguat pjesë ai që të ushqyer? Sot, si dihet, si se ka thënë dhe kryeministri, jemi në kohë lufte. Si do ushqehet ai, sepse në ka raste kur një familje e ka vetëm burim të ardhurash të qira që merr. Dhe ti si qeveri i thua qira marrës mos ia jep pagesën për këto muaj. Por në rastin tjetër kur ai ka vetëm burim të ardhurash, çfarë do bëhet me këta qytetar? Faleminderit. Zoti Krenar, fjala për ju. Unë të them drejtën i mështesë para polësit, kolegët e mi deputet, për duhet të them se lidhi me pagesën e qeras, pra pagesë e qeras është një marrëdhënie midis qera dhënësit dhe qera marrësit, pra e cilë është një veprim juridik, pra të e parashikon dhe kodi civil. Duke qenë para këti fakti, mendoj unë se qeveria nuk duhet të futet në këtë lloj marrëdhënie, sepse vetë qytetarët, pra qera marrësi dhe qera dhënësi, futën në marrëdhënie për ta zgjidhur se nuk është një konflikt i madh, sepse në këtë situatë pandemie jetojmë të gjithë. Pra unë do të isha i mendimit, sipas haj dhe kohën më shumë, qeveria do të mendonte si 15% e detyrimit që do të paguhte qira dhënësi, kjo do të ishte për këtë periudhë kohë, sepse kemi shumë njerëz, janë familje me nevojë, të cilët mund të përballojnë jetesën, se po të kishte ai mundësi do ta përdorte vetë për të bërë një biznes. Pra do isha dakord 15% që pra të hiqe si pagesë detyrimi për familje, se gjithë ata që kanë dhënë më qëren familje me nevojë. Faleminderit. Faleminderit. Fjala është për zonjën e Viskushit dhe pasaj për zonjën Blerina Gjulameti, janë dy vegetona që e kërkuan fjallën e përmjet platformës web. Faleminderit, kryetare. Faleminderit, Gjohan. Tani mund fillosh Evis. Po. Atëherë së pari unë dua të shpreh mbështetjen time të plotë për këtë akt normativ dhe natyrisht paraprakisht shpreh edhe votën time pro, por ndërkohë kam dy pyetje që lidhen me mbështetjen për studentët. Në fakt gjatë këtyre ditëve kam qenë në komunikim të vazhdueshëm edhe me studentët e universitetit dhe më drejtojnë pyetje nga më të shumtat. Unë desha të ndaj me ju vetëm dy prej këtyre pyetjeve. E para, lidhet me qerat e studentëve. A vjen ky akt normativ edhe për pagesat e konviktit? Sepse në gjatë kësaj periudhe pothuajse të gjithë studentët janë kthyer në rrethet e tyre dhe shumë prej tyre i kanë bërë para pagesë muajt prill dhe maj, për shkak ndërkohë që të tjerët nuk e kanë kryer akoma pagesën. Si do të veprohet? Çfarë lloj mbështetje ka studentët në pagesën e detyrimeve të konviktit, për pagesat e konviktit? Dhe pyetja e dytë lidhet me ndonjë mbështetje tjetër apo ndonjë incentiv tjetër ekonomike për studentët. Ka shtete të fuqishme, tash natyrisht ne krahasojmë me shtetet e fuqishme si Amerika për shembull, që ka bërë lehtësim për kredit studentore, ka deklaruar që nuk do të paguhen interesat e kredive studentore për gjatë kozgjatjes së pandemisë. Nuk e di tek ne, në kushtet në cilat ndodhemi ne, a ka ndonjë mbështetje tjetër për studentët përveç pjesës së qirave? A është parashikuar diçka tjetër apo jo? Faleminderit. Faleminderit. Kto ishin pyetjet e mia. Zonja Gjulameti, fjala është për ju. Faleminderit kryetare. Atëherë pyetja që kisha ose më saktë qendrimi që kam, jam më së bindur që kjo masë pavarësisht se fillimisht mund të paragjykohet apo edhe mund shikohet si një ndërhyrje nëpërmjet palëve, pra
në mjet pjesës së palëve që kanë lidhur një kontratë, unë mendoj që është një mas lehtësuese për gjithë ato bizneset vogla, të cilët gjenë veten në pamundësi për të paguar, ndërkohë për gjithë ata qytetarë që përsëri për shkak të masave të ndërmarra mund ta gjenë veten përsëri në vështirësi për të paguar. Kështu që shtyrja në kohë e afatit për të paguar qiran, besoj që është një mas lehtësuese. E kuptojmë të gjithë kritikën, apo mund të mirë kuptojmë edhe shqetësimin që mund të kemë kolegë të opozitës, jam me bindur që edhe ne si pjesë të majorancës e kemi këtë lloj shqetësimi, do donim që të subvencionojë 100% pagesa nga shteti, por gjithmonë do duhet të marrim parasysh faktin e mundësive financiare dhe në anën tjetër e faktit që jemi në një situatë tërësisht të jashtëzakonshme, kështu që edhe masat që duhet ndërmarrë duhet të jenë me shumë kujdes, sepse është e çështja sa do të zgjasë, çfarë efektesh do të ketë dhe mundësinë që do të kemi më pas. Kështu që në këtë aspekt unë do doja një sqarim nga ana e përfaqësuesve të qeverisë për pjesën e masave që janë ndërmarrë apo që parashikohen në këtë akt normativ për pjesën e pamundësisë që mund të krijohet shtyrja në afat e pagesës së qiras e para. Dhe e dyta, në rastin tjetër, duke i bashkangjitur shqetësimin të disa kolegëve, faktin e sqarimit në masat që do të mbështetet nga qeveria të atyre që e kanë sigurim të vetëm të ardhurash, pra gjithë atyre që kanë dhënë me qëra objektet caktuar, por që e kanë burimin e vetëm të ardhurave, si është e parashikuar dhe sa është masa që parashikohet si mbështetje nga qeveria, kjo bazuar edhe në diskutimet apo në daljet e kryeministrit për pjesën që do të kishte një sqarim të mëdhenjshëm për pjesën se sa do të kishin mbështetje nga ana e buxhetit shtetit për ata që e kanë burimin e vetëm të ardhurave. Faleminderit. Faleminderit Blerin, fjalën e ka zoti Ervin Bushati, i cili dhe ai e kërkoi nëpërmjet platformës. Po zoti Bushati. Faleminderit. Po, në fakt kam një diskutim të shkurtër. Në radhë parë duhet të kuptojmë që në këtë situatë ne jemi të gjithë bashkë dhe zgjidhjet duhet të jenë të tilla, por dhe në konceptin e drejtimit apo të orientimit duhet që gjithë palët të ndihen në të njëjtën barkë. Nuk e shkaktoi qeveria këtë situatë dhe nuk më duket se mund të ngrihet që shkaku dhe pasoja, po mënyra si do diqet nga sot dhe do të paguhet nga sot, kështu si po thuhet, tjetë pjesë e qeverisë. Aq më tepër qeveria në vetvete nuk është se ka para apo i ka të vetat. Këto janë para të qytetarëve të taksapaguesve shqiptar. Shumica të cilave jepen nga bizneset. Pra, në një farë mënyre, kjo lloj rishpërndarje apo masë që po do të mbajë ekonominë nesër, do të mbulohet nga bizneset sepse ata paguajnë dhe më shumë. Pikpamja e atyre që ne mendojmë që janë stresat nevojë dhe përpiqemi t'i mbrojmë, ashtu siç ka të bëjë kjo me qiranë, patjetër që janë shumica, janë pjesa më vulnerabël dhe nëse ne shikojmë jo vetëm shoqërinë, po edhe ekonominë si një zinxhir, shumica e hallkave të dobta, të cilat janë këto biznese apo këto qytetarë që jetojnë në Qiranë, duhen mbrojtur sepse nëse shkëputen këto, bie gjithë sistemi i ekonomisë, duke e parë që dhe ata janë konsumatorë në fund ditës. Pika tjetër, e treta, bizneset në vetvete, patjetër që kanë të drejtë të kërkojnë masa lehtësuese, por në fund të ditës duhet kuptojmë që të gjitha këto masa që do ndërmerren sot do të paguhen po nga bizneset sot. Kështu që shqetësimi i disa kolegëve që thotë pse nuk harxhon paratë veta qeveria. Qeveria nuk ka paratë veta, qeveria nuk printon para. Dhe në fund të ditës, dhe nëse ndërhyn Banka e Shqipërisë, kjo do të jetë një format rishpërndarje ku bizneset në fund ditës do ta paguajnë pjesën më të madhe, sepse ato e mbajnë arkën e shtetit. Kështu që edhe pika e qiramarrësit dhe qiradhënësit ka dy momente që duhet parë me vëmendje. E para është që në çdo lloj kontrate, që është një kontratë që lidhet dhe me bankat, zakonisht kur merret kredi dhe nuk u ankua njëri për bankat që dhe bankat janë biznese vetvete, edhe ato e paraqisin dhe çdo kontratë ka një pikë të veçantë ku në rast lufte apo situatë jashtëzakonshme, fatkeqësie natyrore, ndërpriten për momentin kontrata. Dhe këtë ka çdo kontratë standard. E para, e dyta, në qoftë se në këto momente ne nuk ndërhyjmë dhe bëjmë të njëjtën masë që nuk është bërë vetëm në Shqipëri, mos harrojmë që kjo masë është ndërmarrë dhe në New York, që është në shtetin më kapitalist, më të avancuar, ku për 3 muaj është vendosur moratorium që asnjëri mos nxirret nga shtëpia, sepse qiramarrësit në definicion janë në masë më shumë se sa qiradhënësit, sepse mund të ketë qiradhënës që kanë 10 apartamente për të dhënë me qira, por nuk ka një njerëz që jeton në 10 apartamente duke i marrë me qira. Dhe kjo është pika që është e rëndësishme në këtë diskutim të gjërave që bëjmë mes nesh. Në fund të ditës, kjo është një format rishpërndarje, do ta mbajnë ata që kanë më shumë
dhe janë bizneset, do të paguajnë sot, apo do të paguajnë nesër, apo nesër dhe në momentet kërë ndërynë banka e Shqipërisë, blera e tregut të tyre, e pronës të tyre, do tjetë ndoshta pak më ullet në momentet që ndërhyet me më shumë para në treg, është njëjta situatë. Këto janë para të tapaksa taksa paguzve shqiptarë që i administron shteti, por taksa paguzit në definicion janë ata që ndikojnë më shumë në ekonomi, që janë pra bizneset. Faleminderit. Zoti Bushati, të ftuarit që kemi këtu në mbledhjen tonë, zonja Rakacolli dhe zoti Hodaj, doni të merrni fjalën për të dhënë përgjigje disa nga pyetjeve që u bën ose të gjitha pyetjeve që u bën? Po zoti Hodaj. Po. Dëgjojm? Shumë mirë dëgjohesh. Vetëm shkurtimisht, nuk do t'i kthejmë prapë çështjes së mjetit për dorë, sepse besoj kushdo që ka parasysh nenet 17.101 dhe 116 kushtetutës, e kuptojnë shumë mirë që mjeti është i duhuri dhe për shkak të kësaj nevoje dhe urgjence ishte i vetëm i përdorshëm. Edhe për faktin që çfarë do lloj iniciative legislative tjetër, qoftë edhe me procedurë të përshpejtuar në kushtet si po funksionon sot kuvendi, do ishte pak e praktikueshme në praktik. Për sa i përket thelbit dhe substancës që u ngrit me shqetësim nga disa deputet, nuk do përsëris fare çfarë tha deputeti Bushati apo deputeti Gjylameti, që për mendimin tim shpjeguan disa nga aspektet ekonomike. Por po them, nuk ka asnjë rresht në aktin normativ që keni në shqyrtim që të falë detyrime. Ka një shtyrje të detyrimeve në kohë. Dhe akti normativ nuk bën gjë tjetër, por sepse përmendi pak zoti Bushati dhe do t'ju them edhe një herë. Ideja është edhe në kodin civil ton, edhe në të gjitha kontratat, ka një mundësi që detyrimet nuk përmbushen për shkak të forcave madhore siç është gjendja epidemike. Shteti çfarë bën sot? Qeveria shqiptare ndërhyn dhe kërkon parlamentit të miratojë një akt në mënyrë që të mos krijohet një mori rastesh individuale që eventualisht mund të shkojnë edhe në përballje përpara gjykatave. Pra, i dhe përpara një problemi të mundshëm që mund të krijohet në praktik. Por nga ana tjetër thash, nuk falet asnjë lloj detyrimi. Kush ka për të paguar detyrimet, patjetër që do t'i paguaj në një kohë të arsyeshme dhe jo më kohë i lihet iniciativa individëve që janë në këtë lloj marrëdhënie të dakordësohen mbi mënyrën proporcionale të pagimit të detyrimeve. Sa i përket pretendimit mbi 15% e tatimit në fitim, do të thosha që nuk është një diskutim që mund të shtrohet në këtë pikë, sepse ne flasim gjithmonë për tatim që është mbi të ardhurat. Nëse nuk ka një të ardhur, nuk ka një tatim. Llogarisni dhe faktin që shumica e tatimeve të këtij lloji mbahet direkte në burim, për shembull nga biznesi, i cili kur derë qera mbani 15% dhe derë në tatime për llogaritë të qera rëndësi. E njëjta gjë mund të vlejë edhe për diskutim për taksën e pronës. Taksa e pronës nuk ka asnjë lloj lidhje me llojin e përdorimit apo gëzimit që i bën pronari sendit vet. Pra dikush mund ta mbaj edhe pa e përdorur fare dhe taksën e pronës do ta pranoj. Dhe kthehemi edhe një herë në diskutimin më parë. Ktu nuk falet asgjë. Thjesht shpërndahet në kohë përfitimi i këtyre 2 muajve, dhe po flasim vetëm për 2 muaj, nuk po flasim për gjithë periudhën e qeras. Shpërndahet në kohë dhe në këtë arsye nuk është as e logjikshme që dikujt të premtohet apo të realizohet falja e taksës mbi pronën. Sa i përket shqetësimit që u ngrit në lidhje me falimentimin, falimentimi ka rregullat e veta dhe mund të ndodhë në çdo lloj kohe, ka apo nuk ka forcë madhore. Dhe nuk është një çështje që lidhet drejt për drejt me aktin që po diskutohet. Sa i përket atë shqetësimit që ngriti deputeti Lika në lidhje me ato qiradhënës që mund ta kenë vetëm burimi jetese këtë, qeveria ka edhe skema të tjera me të cilën asiston shtetasit që shkojnë që nga paga e luftës për atë që nuk ka të ardhur sepse ka humbur punën, tek dyfishimi i pensionave apo asistencës ekonomike për të tjerë, qoftë edhe te skema e ngritur nga të gjitha bashkitë e Republikës së Shqipërisë për asistencën në shtëpi. Kaq ishte, besoj, nuk kishte ndonjë pyetje tjetër, faleminderit. Faleminderit zonja Rakacolli, doni të ndërhyni ju me diçka? Unë mendoj që shpjegimi i Julit ishte shterus, edhe unë nuk mendoj që ka gjë tjetër, përveç se të theksoj edhe ato që theksoj edhe Julit disa herë që kjo është një gjë që pezullon, nuk është një gjë që fal. Do të thënë, për ne ishte shumë e qartë që qasja e këtij akti ka të bëjë me mos grumbullimet dhe mos konfliktimet, ndërkohë që zgjidhjet financiare janë të aktet e tjera që ka miratuar qeveria. E vetmja pyetje që nuk mori direkt përgjigje ishte pyetja që bëri zonja Viskushi lidhur me pagesën e qeras së konvikteve për studentët konviktor. Dhe në këtë rast unë nuk besoj se ky akt normativ ka të bëjë me konvikte, do t'i drejtojmë një pyetje më të specializuar dhe më të thelluar Ministrisë së Arsimit që të na japi një përgjigje për rastin e mbështetjes studentëve.
dhe natyrisht në emër të komisionit kemi të drejtë ta bëjmë këtë gjë dhe ti kërkojmë një plotësim për situatën e studentëve në këtë moment të pandemisë Covid. Mbas këtyre diskutimeve, koleg deputet, unë njoftoj që të kalojmë në votim, mos harroni që ka vetëm një votim. Bëjmë fjalë për një akt normativ, dhe akti normativ është një shtesë në aktin normativ numër 3, datë 15/3/2020, Këshillit të Ministrave, për marrjen e masave të veçanta administrative gjatë kozgjatjes së periudhës së infeksionit shkaktuar nga COVID-19 të ndryshuar. Kush është dakord të ngrejë dorën dhe të thotë pro? Pro. Numëro pak sa jemi dakord? Dakord. Dakord. Kundër. Drejtorën dhe thot kundër. Kemi Arpenin, Edlirën, Korabin, Krenarin, që janë kundër. Edhe Suzanën që është kundër. Kush abstenon? Ka asnjë dorë që ngrihet për abstenim, me shumicën e votave komisionit, ky akt normativ miratohet. Ju faleminderit koleg për këto dy akte normative që diskutuam edhe votuam. Tani kalojmë te çështja e tretë e rendit të ditës, që ka të bëjë me shqyrtimin e projektit për ratifikim marrëveshje financimi. Zonja Rakacolli dhe zoti Hoda, ju faleminderit shumë që ishit me ne në këtë diskutim. Jeni të lirë të largoheni. Ne vazhdojmë me prezencën e zotit Sokol Lekja. Faleminderit. Faleminderit shumë. Dhe qëndroni mirë edhe ju dhe të afërmit tuaj. Faleminderit edhe juve gjithashtu. Ftojmë në mbledhje zotin Sokol Dedaj, zëvendës ministër i Ministrisë për Europën dhe Punët e Jashtme dhe zonjën Brunilda Tusha, drejtoria e bashkëpunimit rajonal. Dy marrëveshje që ne do të diskutojmë sot janë ratifikimi i marrëveshjes financimit ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Republikës Maqedonisë së Veriut dhe Komisionit Evropian për programin e veprimit bashkëpunimit ndërkufitar IPA 2 Maqedonia e Veriut Shqipëri 2014-2020, alokimet për vitin 2018. Për këtë projekt ligj ne kemi caktuar si relatore zonjën Remel Lala. Gjithashtu do shqyrtojmë edhe një projekt ligj tjetër për ratifikimin e marrëveshjes financimit nëpërmjet Republikës së Shqipërisë, Republikës Malit Zi dhe Komisionit Evropian për programin e veprimit bashkëpunimit ndërkufitar IPA 2 Mali Zi Shqipëri, alokimet e vitit 2018. Dhe për këtë kemi caktuar si relator zotin Xhavit Bushaj. Ju kujtoj që një projekt ligj të ngjashëm për një ratifikim marrëveshje midis nesh dhe Republikës Kosovës e diskutuam vetëm në mbledhjen e kaluar të komisionit, po janë projekt ligje dhe ratifikim marrëveshjes që janë në kuadër të bashkëpunimit rajonal dhe me mbështetjen e Komisionit Evropian, po vendet e secilës palë angazhuar bëjnë kontributin e vet në format të ndryshme. Ndërkohë të ftoja zotin Dedja të bënte një prezantim për marrëveshjen e bashkëpunimit Shqipëri-Maqedonia e Veriut. Faleminderit zonja kryetare, të nderuar deputet. Siç e tha dhe zonja kryetare, në mënyrë shumë të ngjashme me marrëveshjen e financimit 2018 për programin e bashkëpunimit ndërkufitar me Kosovën, kjo marrëveshje e financimi përcakton grantin e Bashkimit Evropian për mbështetjen e këtij programi nga viti buxhetor 2018. Është një grant prej 1.700.000 euro, pra është pjesë e grantit të përgjithshëm 7 vjeçar për bashkëpunimin ndërkufitar me Republikën e Maqedonisë së Veriut prej 11.900.000 euro. Zonat që mbulohen nga ky program në Shqipëri janë qarku i Diprës, qarku i Elbasanit dhe qarku i Korçës. Logjika e funksionimit të këtij programi është shumë e ngjashme me atë të programit të bashkëpunimit ndërkufitar me Kosovën. Programi synon zhvillimin e zonave ndërkufitare, zonave që përmenda në Shqipëri, por duke nxitur bashkëpunimin midis aktorëve në të dy anët e kufirit, midis kryesisht institucioneve të pushtetit vendor, por dhe organizatave të shoqërisë civile dhe aktorëve ekonomik. Shumë shkurt mbi programin e bashkëpunimit Shqipëri-Maqedonia e Veriut, theksi është në tre fusha ndërhyrje apo prioritete tematike. Nxitja e turizmit, duke vlerësuar trashëgiminë
kulturore dhe natyrore, mbrojtja e mjedisit, përfshi nxitjen e përshtatjes dhe lehtësimit ndaj ndryshimeve klimatike dhe parandalimit të menaxhimit rrezikut, si dhe rritja e konkurrencës, biznesit, tregtisë dhe investimeve. Këto janë alokimet e vitit 2018, që do thotë që Kuvendi tashmë ka ratifikuar marrëveshjet e financimit me alokimet e viteve 2014, 15, 16 dhe 17. Alokimet e vitit 2018 do të përdore në një thirje të ardhshme për projekte të bashkëpunimit ndërkufitar. Alokimet e deri tanishme nga vitet 2014 deri në 2017 janë përdorur për dy thirrje, një thirrje e shpallur në vitin 2016 që ka përdorur fondet e viteve 2014 dhe 2015, nga e cila përfituan 9 projekte, dhe një thirrje e dytë e këtij programi u shpall në vitin 2018 që ndroi hapur deri në shkurt 2019, përdori alokimet e viteve 2016 dhe 2017 dhe u përzgjodhën projekte fituese, 5 projekte fituese me një vlerë totale financimi dhe 2.8 milion euro. Kjo do thotë që alokimi nga viti buxhetor 2018, miratimi të cilit diskutohet sot, do të përdoret për një thirrje të ardhshme për projekte të bashkëpunimit ndërkufitar. Faleminderit. Faleminderit. Unë doja t'ju shtoja edhe një koment, zoti Dedja, që faleminderit shumë se në mbledhjen e kaluar ne kërkuam një informacion për numrin e projekteve që ishin fituese të thirrjeve. Dhe faleminderit shumë që në mbledhjen e sotme ju keni përditësuar të informacion për sa i takon këtyre marrëveshjeve. Por para se të kalojmë në diskutime, zonja Remelala, të lutem do ta merrni fjalën për këtë marrëveshje bashkëpunimi? Faleminderit zonja kryetare. Gjohen, besoj? Shumë mirë, je shumë mirë edhe me figurën dhe me zërin. Okay, duke mos dashur të bie në përsëritje, duke qenë se zoti Dedja e parashtroi shumë mirë gjithë projektligjin. Projektligji për ratifikimin e marrëveshjes financimit ndërmjet Republikës së Shqipërisë, Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe Komisionit Evropian për programin e veprimit të bashkëpunimit ndërkufitar IPA 2 Maqedonia e Veriut Shqipëri 2014-2020, alokimet për vitin 2018 është propozuar nga Këshilli i Ministrave dhe vjen në Komisionin për Ekonominë dhe Financat për ta shqyrtuar si komision përgjegjës. Ky projektligj synon sigurimin e mbështetjes financiare të Bashkimit Evropian për Shqipërinë në kuadër të instrumentit për asistencën e parantarësimit IPA 2 për realizimin e programit të veprimit të bashkëpunimit ndërkufitar Maqedonia e Veriut Shqipëri për alokimet e vitit 2018. Ashtu si që zoti Dedja tha, kjo marrëveshje parashikon financimin nga Bashkimi Evropian me një grant për 1.7 milion eurosh për të dy vendet. Kosto e përgjithshme e programit për vitin 2018 është 2 milion euro dhe diferenca prej 300.000 euro do të sigurohet nga bashkëfinancimi i të dy vendeve. Kjo marrëveshje mbështetet në marrëveshjen bazë të vitit 2014 për programin e veprimit të bashkëpunimit ndërkufitar IPA 2 Maqedonia e Veriut Shqipëri 2014-2020. Programi bashkëpunimit me Maqedoninë synon të kontribuojë në zhvillimin ekonomik dhe social të zonave ndërkufitare të dy vendeve, të shkëmbejë përvojat dhe njohurit, si dhe të përmirësojë politikat publike midis autoriteteve kombëtare, rajonale dhe lokale. Nga ky program do të përfitojnë si institucionet buxhetore, ashtu dhe OJF dhe prioritetet kryesore zoti Dedja i theksoi. Marrveshja do të zbatohet në përputhje me projektet që do të hartohen dhe zbatohen nga të dy vendet dhe çdo projekt do të financohet në masën 85% nga granti BE-s dhe 15% nga bashkëfinancimi kombëtar. Kjo marrveshje, ashtu si që dhe marrveshja me Kosovën, që sa po miratoj Komisioni javën e kaluar, si dhe të gjitha marrveshjet e ratifikuara në kuadrë të instrumentit të parantërsimit IPA 2, është mjaft e rëndësishme. Për mes saj, vëndu ynë përfiton financime grant nga BE, cili do të ndimoj në realizimin e projekteve që sillin zhvillim ekonomik dhe social të zonave ndërkufitare të vëndit tonë dhe Maqedonisë së Veriut, si dhe për mes projekteve të ndryshme, do të ndimoj në krijimin e partneriteteve të përbashkëta, me mundësi të barabarta, me mbështetjen e minoriteteve dhe grupeve në nevojë dhe forcimin e barazisë gjinore, mbrojtjen e mjedisit e të tjerë. Unë do doja të bëja edhe dy sugjerime më tepër për të saktësuar dhe koordinuar tekstin e marrëveshjes me publikimin në faqen zyrtare, pasi në nenin 6 të tekstit të marrëveshjes përcaktohet se marrëveshja përbëhet nga disa shtojca që
Besoj i keni përpara, shtojcën 1, shtojcën 1A, shtojcën 2, shtojcën 3 dhe shtojcën 3A dhe në materialin e publikuar në faqen e internetit të Kuvendit të Shqipërisë duket se marrëveshja si është bashkangjitur vetëm një shtojc. Ministrit propozuese dhe shërbimet e Kuvendit duhet të bashkëpunojnë dhe saktësojnë në fakt plotësinë e përmbajtjes së tekstit të marrëveshjes me qëllim që edhe publikimi në fletorën zyrtare të bëhet i plot. Pra edhe një herë, nëse ka mundësi të saktësohet kjo gjë, pasi dhe në marrëveshjet e mëparshme të IPAS haset e njëjta problematik, pra nuk bashkangjiten shtojcet e plota, por vetëm një shtojc dhe duke qenë se në bashkëpunim me shërbimet e Kuvendit kemi verifikuar se nuk është bërë ende bashklidhja me shtojcat e tjera, do t'i lutesha të shikonit me kujdes këtë pjesë për të mos patur përplasje me publikimin në faqen zyrtare dhe do t'ishte mirë që në fakt kjo gjë të saktësohej para se të kalonte në seancë plenare. Gjithashtu në nenin 7 të tekstit të marrëveshjes theksohet se kjo marrëveshje financimi do të hyjë në fuqi ditën që do të nënshkruhet nga pala e fundit dhe jo më vonë se data 31 dhjetor 2019. Do të ishte mirë të informoj komisionin se çfarë ndodh në rastin kur jemi në aprill të vitit 2020. Dhe duke mos patur që tjetër për të shtuar dhe duke u mbështetur dhe në argumentet e mësipërme dhe në rëndësinë e kësaj marrëveshje, i propozoj komisionit ta miratojmë përgjigjen. Faleminderit. Doja Lala, për këtë drejtimin e ditës është regjistruar si diskutant ose si për të bërë pyetje zonja Antoneta Dima. Zonja Dima, fjala është për ju. Faleminderit zonja kryetare, faleminderit zoti zëvendës ministër për prezantimin e projektit. Së pari dua të falenderoj administratën e Ministrisë për Europën dhe Punët e Jashtme, ambasadorët dhe njëkohësisht konsullatat, të cilët për shkak të situatës së krijuar janë angazhuar për lëvizjen e qytetarëve nga jashtë vendit për Shqipëri dhe nga Shqipëria për në vendet e tjera. Dhe së dyti, e vlerësoj shumë të rëndësishme marrëveshjen e financimit ndërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës Shqipërisë dhe Këshillit të Ministrave të Republikës së Maqedonisë Veriut dhe Komisionin Evropian për programin e veprimit të bashkëpunimit ndërkufitar IPA 2. Në fakt, prioritetet e programit të bashkëpunimit Shqipëri-Maqedoni, të cilat do të ndikojnë në ekonominë e zonës, do të ndikojnë në zhvillimin e saj të qëndrueshëm, janë tre. Një nga të cilat është dhe rritja e konkurrencës, biznesit, tregtisë dhe investimeve. Ajo që doja të dija nga zoti Detja ose nga zonja Tushaj, është se ku konstaton mbështetja e këtij programi për të dyja vendet, përveç shkëmbimit të njohurive dhe përvojave midis tyre, pasi besoj që në përfundim të këtij programi duhet të prodhoj rezultate të dukshme dhe rezultate të matshme në sektorin social-ekonomik. Shumë faleminderit dhe për këtë ftoj të gjithë kolegët që ne ta miratojmë të akt marrëveshje. Okay. Nuk kam asnjë dorë të ngritur tjetër që kërkon. A Suzana, do të marrësh fjalën? Po. Okay. Fjala është për juve. Faleminderit. Përfituesi i këtij programi është dhe qarku i Elbasanit, nga unë jam dhe deputete. Dhe për këtë kam dy pyetje. Dëgjohem? Shumë mirë dhe me zë dhe me figurje shumë mirë. A ka një projekt bashkëpunimi për pikën kufitare Qafthan, me aktorëve vendor të bashkisë Prenjas dhe asaj të Strugës, në shkëmbim të njohurive dhe përvojave për atë që ata, jo vetëm për atë çka do ketë, por dhe çfarë do prodhojnë të ketë rezultate të dukshme dhe një efekt të mësueshëm për sektorin social-ekonomik. Dhe pyetja e dytë është, kush janë akset prioritare midis këtyre dy pikave kufitare për përmirësimin e mtesën të bashkëpunimit ndërkufitar, në mënyrë që kufit të jenë fluid në sigurimin e lëvizjes së lirë të qytetarëve, udhëtarëve, mallrave, nxitjen e zhvillimit ndërkufitar ekonomik, social, si dhe ndërtim të zhvillimit të turizmit. Faleminderit. Faleminderit. Ka nevojë dikush të marrë fjalën? Nuk shikoj më duart të ngritura. Atëherë zoti Deda do t'i jep në ju përgjigje? Faleminderit. E shprehur për miratimin e kësaj marrëveshje. Të lutem, a mund ta përsërisni edhe një herë fjalën e parë sepse u shkëput lidhja. Çështja
Ajt nga ka konfirmuar marrë shtojcave. Është etike që pyetja e... Tani po, mund t'a filloni nga e para, sepse e kuptuam që çështjen e shtojcave keni përgatitur me kuvendin, me administratën e kuvendit, po ju lutem derisa të filloj, deri në seancën plenare, kjo çështje duhet të jetë zgjidhur. Patjetër, do të kontaktojmë përsëri, megjithëse e kemi kontaktuar administratën e kuvendit, gjithsesi do ta kontaktojmë përsëri. Për të kaluar pyetja e zonjës Dhima, ku konsiston pyetja? Fushat e mbështetjes të këtij programi janë tre fushat që përmenda. Nxitja e turizmit, mbrojtja e mjedisit, nxitja e biznesit dhe e punësimit në zonat ndërkufitare, por duke nxitur bashkëpunimin me disa aktorëve. Financohen projekte të përbashkëta në këto fusha. Me marrëveshjen që diskutohet sot, nuk përcaktohen projektet se ku do të investohet ky grant që përmban kjo marrëveshje. Projektet do të përcaktohen nëpërmjet një thirrje të ardhshme për projekte dhe nëpërmjet një procesi të hapur konkurimi. Për sa i përket pyetjes së zonjës Topi lidhur me nëse ka pasur në një projekt ku përfituese ka qenë përfitues ka qenë përrenjasi. Fatkeqësisht jo, por siç e thash, është një proces i hapur, nuk ka përcaktim të përfituesve nga ana jon, as nga ana e Bashkimit Evropian, nga ana e askujt. Shpallet një thirrje për projekte, aplikohet mbi bazën e cilësisë së aplikimit, përzgjidhen projektet përfituese. Faleminderit. Faleminderit. Koleg deputet, ju ftoj në votim të kësaj projekt marrëveshje. Kush është dakord në parim që kjo projekt marrëveshje financimit të tratohet? Ju lutem ngrini dorën dhe thoni pro. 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 Dakord. Nita nuk e shikoj dhe Xhaviti nuk ashtë Nita po, Xhaviti, Bushaj? Pro. Pro, zëri u dëgjua, po figura nuk u pa. Nuk pas ashtë një dorë që nuk ishte ngritur, me gjitha të po bëjmë pyetjet e zakonshme. Kush është kundër? Kundër. Nuk ka, abstenim nuk ka, miratohet. Kalojmë në miratimin nen për nen. Kush është dakord me nenin një? Dakord. Dakord. Me nenin 2. Dakord. Dakord. Kalojmë në miratimin në tërësi, kush është dakord me këtë projekt marrëveshje? Dakord. Dakord. Në mënyrë unanime nga gjithë anëtarët e Komisionit të Ekonomisë dhe Financës, faleminderit shumë koleg. Kalojmë tek çështja tjetër që është Zoti Bushati kërkon fjalën apo votove? Jo, isha dakord, por nuk dëgjova zërin tuaj. Okej, okej. Dakord, faleminderit shumë. Është kaputje. Faleminderit, faleminderit. Marrëveshjet financimit ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Maqedonisë së Veriut, kalojmë tek marrëveshja tjetër që është midis Republikës së Shqipërisë, Malit të Zi dhe Komisionit Evropian për programin e veprimit të bashkëpunimit ndërkufitar IPA 2. Mali zi Shqipëri dhe alokimet e vitit 2018. Do ndjekim të njëjtën procedurë, zoti Dedja do bëjë një shpjegim të projekt marrëveshjes, pra pak a shumë është e njëjta logjikë si ajo e Kosovës, si ajo e Maqedonisë së Veriut edhe kjo. Dhe pastaj relatori që kemi zgjedhur ne në komision, zoti Xhavit Bushaj, do bëjë një shpjegim të rrugës për komisionin. Zoti Dedja, fjala është për ju. Faleminderit zonja. Marrëveshja financiare me alokimet e vitit 2018 për programin e bashkëpunimit ndërkufitar me Malin e Zi, por logjika është e njëjtë si ajo e marrëveshjes paraardhëse që sapo miratua.
Kjo marrëveshje financimi përmban alokimet e vitit 2018, që do thot grantin e Bashkimit Evropian nga viti buxhetor 2018 prej 1 milion 700.000 euro, pjesë e paketës së plotë të mbështetjes 7 vjeçare për këtë program bashkëpunimi me Malin e Zi prej 11 milion 900.000 euro. Zonat përfituese të këtij programi në Shqipëri janë Shkodra, Lezhë dhe rrethi i Tropojës. Logjika e funksionimit të programit është e njëjtë: zhvillimi socioekonomik i zonave ndërkufitare me ndërhyrje të përbashkëta, pra duke nxitur bashkëpunimin midis aktorëve në të dyja anët e kufirit. Dhe prioritetet janë shumë të ngjashme: është nxitja e turizmit, mbrojtja e mjedisit dhe nxitja e punësimit, e lëvizjes gjeografike të punojësve, e përfshirjes sociale dhe kulturore në të dy anët e kufirit. Si dhe me marrëveshjen paraardhëse, Kuvendi ka miratuar tashmë alokimet vjetore me marrëveshjet e financimit për vitet nga 2014 deri tek 2017, të cilat janë përdorur për thirrje që janë hapur më pas për projekte, dhe fondet që miratohen me këtë marrëveshje financimi do të përdoren për thirrje të ardhshme për projekte. Faleminderit. Faleminderit zoti Bushaj. Mund të hapni kamerën dhe të jemi në lidhje me ju për fjalën e relatorit? Zoti Bushaj, na dëgjoni? Zoti Bushaj është në linjë, zërin a e dëgjon? Okej, ndërkohë kemi të regjistruar për të bërë një pyetje lidhur me këtë marrëveshje. Zonjën Antoneta Dima, nuk e din që fëse ka dikush edhe zonja Elira ka nevojt bëj një pyetje. Ka njërë tjetër nevojt bëj një pyetje për të marrëveshje financimi? Në dhe një kërëtar. Krenar, po, zoti Krenar. Atere, zonja Dima mund të bëne ju pyetjet? Dëgjohen? Po, po, filonin. Po, tani po. Po, dëgjohen dhe shikohen një kërëtare. Faleminderit zoti zëvendësministër përsëri për prezantimin e këtij projekt ligji. E vlerësoj shumë të rëndësishëm marrëveshjen e financimit ndërmjet Republikës Shqipërisë dhe Republikës së Malit të Zi dhe njëkohësisht edhe Komisionit Evropian për programin e bashkëpunimit ndërkufitar IPA 2 Mali Zi Shqipëri, alokimet e vitit 2018. Edhe në këtë marrëveshje, si në marrëveshjet e mëparshme, tre janë prioritetet e programit të bashkëpunimit, në rastin konkret Shqipëri-Mali-Zi, të cilat kanë si qëllim kryesor të kontribuojnë në zhvillimin social-ekonomik të zonave ndërkufitare, si dhe të rrisin bashkëpunimin midis dy vendeve nëpërmjet ndërhyrjeve të përbashkëta, si dhe shkëmbimit të eksperiencës dhe njohurive midis përfituesve, si dhe përmirësimin e politikave publike mes autoriteteve kombëtare, rajonale dhe lokale në zonat të cilat përfshihen në program. Në fakt, një nga prioritetet e programit është nxitja e punësimit, e lëvizjes gjeografike të punonjësve dhe përfshirje social-kulturore për tej kufirit. Pyetja ime është, në përfundim të programit, do të kemi një produkt me indikatorët e matshëm i cili do të shërbejë të dy vendeve për përmirësimin e punës së tyre në të ardhmen? Dhe dyta, juve si ministri, a i ofroni një asistencë bashkive në që ato të krijohet mundësia e përfitimit nga këto projekte në momentin e hartimit të projekteve, pasi dihet që këto janë bashki të vogla dhe nuk kanë kapacitetet e duhura për hartimin e tyre. Faleminderit dhe ftoj gjithë kolegët që të miratojmë këtë marrëveshje. Po, Elira, të lutem pyetjen. Un doja një pyetje të thjeshtë, dëgjohem? Po, është shumë mirë, është shumë mirë dhe me zë dhe me figurë është shumë mirë. Okay, faleminderit. Unë kisha një pyetje të thjeshtë, meqense
kjo duket si një procedurë si ajo paraardhëse dhe disa herë të tjera. Unë e thash dhe në mbledhjen e kaluar. Flasim për një marrëveshje shumë të rëndësishme që do marri patjetër votën tonë. Më duket se bëhet fjalë për 1.7 milion euro të këtij viti, alokimet e 2018-s dhe të tjerë. Por është një projekt, është një marrëveshje dhe një projekt në vimësi që nisi nga 2014-a, me sa tha dhe relatori. Pyetja ime do ishte, përtej fjalëve të përgjithshme që përsëriten dhe duken edhe pak të parëndësishme, sepse janë terma teorik, konkretisht, a mund të thotë dy apo tre projekte konkrete, çfarë është realizuar në këto 2 vjet, 3, 5, domethënë diçka më konkrete ta dim që kemi këto fonde, janë këto projekte shumë të rëndësishme, Shqipëria po përfiton, do kemi të gjithë të mira, por çfarë konkretisht, të paktën të bëj me emra, me raste, me gjëra konkrete, ta bëj më të prekshëm që edhe ne dhe publiku të kuptojmë që po përfitojmë disa fonde që deri më sot janë realizuar këto 5 gjëra. Pastaj e ardhmja ne nuk e dim çfarë do projekte të tjera fituese do jetë. Po a ka mundësi kur na relatojnë dhe na japin informacion të përgjithshëm dhe me fjalë të përsëritura në që nuk e humbin edhe sensin dhe rëndësinë. Diçka konkrete, dy emra, dy projekte. Do e kisha shumë kuriozitet. Ju faleminderit. Faleminderit, po në fakt duhet bëjmë çik më shumë kujdes kur lexojmë relacionet kur na vin nga këshilli i ministrave, sepse janë të përsëritura fjalët, është marrëveshja 4 nga ku dalin pjesë veçanta. Gjithatë do t'ja shpjegoj zoti Dedja, se që zoti Krenari Yçi, po ta merrni fjalën ju për pyetjen? Zonja kryetare, e falenderoj dhe unë zëvendës ministrin lidhje për shpjegimin që bëri lidhje me këtë marrëveshje. Në fakt marrëveshjet janë të mira, kanë dhënë dhe rezultate edhe për kohën deri tanishme, por në fakt unë kisha i pyetje, i kam të thjeshta faktikisht lidhje me çfarë do të bëhet me këto projekte, ku do të preken, çfarë fushë dhe sa është investimi. Për shembull në Shkodër, çfarë do të realizohet në Lezhë, çfarë projektesh do mbahen do të realizohen edhe në Tropoj. Pra duhet të jetë diçka më specifike, më e qartë. Faleminderit. Zoti Dedja, do ta merrni fjalën për të dhënë përgjigje këtyre pyetjeve? Shumë faleminderit për pyetjet dhe për interesin. Për sa i përket pyetjes së zonjës Dhima mbi impaktin e programit. Tani kur flasim për impaktin e programit, është një program 7 vjeçar, me alokime buxhetore 7 vjeçare, sot po miratojmë alokimin e një viti, por janë edhe dy marrëveshje financiare të tjera që mbyllin ciklin 2014-2020. Dhe vazhdimi i projekteve, më falni, zbatimi i projekteve vazhdon deri 3 vite pas miratimit të marrëveshjes financiare. Pra, të gjitha programet, të gjithë programi, të gjitha projekte 2014-2020 do të jenë mbyllur deri në 2023. Ky është momenti kur bëhet vlerësimi i impaktit të të gjithë programit. Është një vlerësim që bëhet me ekspertë që kontraktohen nga Komisioni Evropian. Pra, ai do të jetë momenti i vlerësimit të impaktit të programit. Sa i përket pyetjes së zonjës Dhima për asistencën ndaj bashkive dhe çështjen e kapaciteteve të administratës së pushtetit vendor, një pyetje shumë me vend, sepse kjo është çështja më e ndjeshme. Sa të afta janë administratat në nivel vendor për të aplikuar me aplikime të mira që pastaj të kenë shanse për të financuar. Sa i përket Ministrisë për Evropën dhe Punët e Jashtme, që është koordinatorja e asistencës financiare të Bashkimit Evropian për fshi këto programet e bashkëpunimit ndërkufitar. Roli ynë që ti mbështesim sa më fituesit, që do thotë që në momentin që shpallet një thirrje, ne informojmë të gjithë aplikatët e mundshëm, shtet vendor, organizatat të shoqërisë civile mbi thirrjen, mbi mënyrën e aplikimit. Ja, organizojmë ditët e informimit në nivel lokal pas shpalljes thirrjes dhe i asistojmë për çdo pyetje që mund të kenë përgjatë procesit të aplikimit. Sigurisht, çështja e kapaciteteve administrative të pushtetit vendor është një çështje më e madhe se ky program i vogël i bashkëpunimit ndërkufitar dhe ka projekte të tjera nga programet të tjera si për shembull
projekti bashkit për Europën, në përmjet të cilave ne si koordinator kombëtar i asistencës financiare të bashkimit Europian, mbështesim zhvillimin e kapaciteteve administrative të bashkive, përfshirë kapacitetet përfituar nga fondet e bashkimit Europian. Zonja Hyseni shtroi pyetjen e bërjes më konkrete të këtij diskutimi në terma të përgjithshëm që bëjmë sot. Arsyeja pse diskutimi bëhet në terma të përgjithshëm dhe kjo i përgjigj dhe pyetjes së zotit Ryçi mbi çfarë projektesh do të mbështeten konkretisht është ajo që thash në hyrje, që sot nuk po miratojmë mbështetje për programe të veçanta, sepse ky është një proces që do bëhet nëpërmjet një konkurimi të hapur kur të shpallet një thirrje këtë ose vitin tjetër, jemi duke diskutuar me Komisionin Evropian, pra kur të shpallet një thirrje në të cilën do të përdoren alokimet e vitit 2018 që miratohen sot. Pra unë nuk mund t'ju them sot se çfarë programesh, më falni, çfarë projektesh do të miratohen me këtë grant që miratohet sot. Për sa të ketë grantëve të viteve më parshme, nëse ishte kjo pyetja e zonjës Hyseni, si janë përdorur këto grante, për çfarë projektesh, siç e tha zonja kryetare, ne ju kemi dërguar një listë të plot me projektet që janë financuar dhe janë duke u zbatuar, që janë financuar në dy thirrjet e para. Do me thënë, në atë shihet se si janë përdorur alokimet e viteve nga 2014 deri në 2017. Faleminderit. Faleminderit zoti Busha, mirë se u rifute. Lidhje. Ne vazhduam, po ju si relator kërkoni të thoni diçka në fund të diskutimeve që bëm për këtë veshje? Faleminderit kryetare, të nderuar koleg, përfaqësues të Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Evropës dhe të gjithë atyre që na administrojnë këto takime. Uroj që të jeni mirë, ju, familje tuaja dhe të afërmi tuaj. Unë doja të vlerësoja përsa i përket projekt ligjit për ratifikimin e marrëveshjes së financimit ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Malit të Zi dhe Komisionit Evropian për programin dhe veprimit të bashkëpunimit ndërkufitar IPA 2 Mali Zi Shqipëri alokime të vitit 2018. Marrëveshja e financimit për miratimin në parim nga ana e Këshillit të Ministrave nëpërmjet vendimit numër 839 datë 24/12/2019 për miratimin në parim të marrëveshjes financimit ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Malit të Zi dhe Komisionit Evropian për programin e veprimit bashkëpunimit ndërkufitar IPA 2 Mali Zi Shqipëri alokime të vitit 2018. Kjo marrëveshje financimi është nënshkruar për palën shqiptare nga koordinatori kombëtar i fondeve IPA në Shqipëri, njëkohësisht zëvendës ministër për Europën dhe punët e jashtme në datën 27/10/2019. Faleminderit. Xhavit, të lutem. Më dëgjo pak, këto gjëra ne i diskutuam në momentin që ju në kishit në lidhje. Në qofë do nështoni diçka tuajen për ta miratuar, për të dhënë mendimin tuaj për këtë marveshje, sepse këto gjëra u diskutuan. A mund të bësh, a mund të shpresh një opinion duke parë të shkurtër? Duke parë kësaj akt marveshje, duke parë leverdismërin e dy anshme dhe kontributin e bashkimit Europian, për zhvillimin e zonave të përcaktuara në këtë akt marrëveshje për vendin ton, ju ftoj gjithë kolegët për ta votuar pro ratifikimin e kësaj marrëveshje, pjesë e marrëveshjes kuadër që ne kemi kaluar dhe kemi miratuar edhe në hedhjet e mëparshme të vendit të Shqipërisë. Kështu që së më ngellet gjithë tjetër, vesh se juftoj të gjithë që ta votojnë pa përjashtim këtë akt marrëveshje. Faleminderit.
Faleminderit për të gjitha diskutimet. Unë mendoj se ushtruan gjitha çështjet që ishin si të paqarta që kishin nevojë për edhe riadresim. A jemi gati të kalojmë në votim? Duhet votojmë projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes financimit ndërmjet Republikës së Shqipërisë, Republikës Mali-Zi dhe Komisionit Evropian për programin e veprimit bashkëpunimi ndërkufizuar IPA 2 Mali-Zi-Shqipëri, alokimet e vitit 2018. Kush është dakord në parim për këtë? Dakord. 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 Ju shikoj gjithve dorën dhe ju dëgjoj që flisni. Kush është kundër? Visi e kundër apo e pro? Kundër, dhe është marrëveshje. Abstenim, ka në një abstenim? Abstenim? Jo. Atyre me shumicën e votave të komisionit, miratohet në parim këj projekt ligjë. Kush është dakord për neni numër një? Dakord, minimisht. Dakord, jemi. Faleminderit. Kush është dakord për neni numër dy? Dakord. Kush pas një dorë që nuk ngrihet, prandaj vazhdoj, kush është dakord? Dakord për ta miratuar në tërësi këtë. Dakord? Dakord, jemi. Dakord. Dakord. Faleminderit shumë për bashkëpunimin dhe për... Kërinë që të reguam tu, Zoti Sokol edhe Zonja Brunilda, ju falenderojmë shumë që ishit me ne, gjatë dëvënimit se pjeset mbledhjes. Ju jeni të lirë të largojnë dhe do të vazhdojmë me qështjen tjetër të njëtë ditës të ndryshme. Kështu do t'ju kërkoja mirë kuptime dhe përqëndruar edhe pak në lidhje. Si që dini, me datën 16 ne kemi seancë plenare dhe në konferencën e kryetarëve u bën një kërkesë edhe për mënyrën se si do lëvizni deputetët që nuk janë nga Tirana drejt seancës plenare, që mund përdorni dhe makina dhe kuvendi do të siguroj leje që ju të vini me makina tuaja në seancën plenare. Në fakt të shqetësim, por dhe më shumë se ka që kishte Zoti Roshi, e tregoj si shqetësim, dhe kjo është përgjigja për pjesën e parë shqetësimit, Zoti Roshi. Për pjesët e tjera të shqetësimit do t'ju njoftoj në ditët në vijim. Lidur me kalendarin e veprimtaris komisioni deri me datën 16 dhe mëtej. Ju keni marrë një e-mail të ardhur nga sekretaria e komisionit për takimin e radhës që ka komisioni për mbledhjen e radhës që është të mërkurën në ora 12. Do zhvillohet pra kështu në platformën e WebEx Meeting dhe do diskutojmë ligjin për prokurimet në fushën e mbrojtjes. Projekt ligjin për prokurimet në fushën e mbrojtjes. Më pas, keni parë që ne kemi tre ligje që janë shumë voluminoz dhe kërkojnë shumë punë nga neve. Unë nuk e din që ose keni filluar të lexoni apo jo. Ligje që kanë të bëjnë me paketën e mbështetjes që jep Banka Botërore për qeverinë shqiptare në fushën e financimeve, që kanë të bëjnë me tregjet e financiare të kapitaleve dhe sipërmarrjet e investimeve kolektive. Dhe të treja këto do ke nevojë që të bëjmë edhe dëgjesa ose të marrim edhe mendim ekspertësh. Ndërkohë, në një takim që bëm ne këtu në Kuvend me sekretarinë e komisionit ton, vendosëm që për të marrë opinionin e ekspertëve, të dërgojmë nga një email në disa prej shoqatave të rëndësishme, siç është shoqata e bankave, shoqata e shoqërive depozitare dhe shoqata e sigurimeve. Dhe me këto shkresa dhe me ligjet bashkëngjitur që janë nevojshme, do t'i kërkojmë atyre një afat kohort të caktuar për të na dhënë opinione. Unë po e diskutoj me ju në një lloj mënyre për të rënë dakord që të punojmë dhe me këta në formën virtuale, në formën elektronike siç po punojmë të gjithë ne. Nga ana tjetër, këto projekt ligje do të ndiqen edhe nga dy entet të tjera përveç Ministrisë Financave. Edhe nga AMF-ja, do të ndiqen edhe nga AKSHI, do të ndiqen edhe nga Banka e Shqipërisë. Që kështu, për gjitha projekt ligje do të kemi asistencë edhe nga pjesa juridike e këtyre organizmave që unë u përmenda. Por do t'ju lutesha shumë që të kuptoni që organizimi i mbledhjeve mbas datës 16 do të jetë gjithmonë në varësi të punës që ka IT-ja këtu në Kuvend. Prandaj do të kërkoja mirëkuptimin tuaj që në momentin kur ju vinte një datë për konfirmimin e mbledhjes, të mos ishim aq rigjid sa që jemi kur i bëjmë mbledhjet me prezencë fizike, që miratojmë kalendarin me ditë dhe me orë.
Ne kemi miratuar në parim kalendarin e punës dhe po tentojmë të vendosim orë në bashkëpunim me IT-n, sepse në këtë sallë në kuvendit punojnë të gjitha komisionet parlamentare. Që kështu do të kërkoja bashkëpunimin tuaj dhe mirëkuptimin tuaj, që në momentin që u vjen emaili nga sekretaria, të kuptoni që ai është afati dhe koha e përshtatshme për zhvilluar mbledhjen. Për gjithçka që ne do marrim informacion në komision lidhur me këto projekt ligje, do t'i ndajmë siç kemi bërë deri tani me ju për të vazhduar me sukses punën tonë. Edhe për relatorët do të caktohen në parim duke diskutuar unë me zotin Elezi dhe me zotin Angjeli, për relatorët e këtyre tre projekt ligjeve do t'ju vëmë në dieni me njëherë. Dakord sekretaria jonë e komisionit, dakord antarët e komisionit? Dakord. Dakord. Shihemi të mërkurën orën 12 për të diskutuar për projekt ligjin për prokurimet në fushën e mbrojtjes. Relatore për këtë projekt ligj kemi zonjën Antoneta Dhima. Ne të tjera duhet të studiojmë dhe të bëjmë pyetjet që duhen për këtë projekt ligj. Faleminderit shumë. Ditën mbar. Kryetare, një sekondë kisha unë. Po, patjetër. Desha ditë materialet dhe në sjellë sekretaria aty në adresë.